California. Java që lan pasi ishte tepër e ngarkuar me politikë, fushata elektorale po shkon drejt fundit, e java që vjen do të jetë akoma më ashpër. Partitë politike do të bëjnë gjithçka që munden që të bindin qytetarët për votën e tyre. Ne në California jemi të qetë. Ne zgjidhjet tona i fitojmë çdo javë, për sa kohë jemi programi më i ndjekur dhe i pëlqyer nga shqiptarët në Shqipëri dhe kudo ku ka shqiptarë. Dhe sonte me çfarë do ta bëjmë nisjen? Pikërisht me një program interesant vërtet shumë. Dashuria në fakt thonë se është e verbër, por këtë dashurinë që do e shihni tani në dua të bëj gropën e ka lënë syt fare po fare. Viktima është Rozana Radi, por edhe një tjetër i ftuar surprizë. Ndiqeni. Të nderuar telespektator, dhe mirë se erdhët edhe këtë të shtunë në dua të bëj gropët. E në fakt historitë janë të shumta, por sonte ne kemi zgjedhur histori, një histori ndryshe, një histori ku në thelb është dashuria, një histori rikthimi, një histori pajtimi, sepse në fakt janë pikërisht këto histori ato të cilat kanë më shumë audiencë. E ndaj pa humbur kohë, unë ftoj hallexhiun e historisë së sotme, Zotin Misri. E mi presim me një duar rrokitje të fuqishme. Mi mbrëma! Mi mbrëma, Zoti Misri, mi mbrëma! Mi mbrëma dhe mirë se erdhët! Mi mbrëma! Mund të ullën i këtu në koltukun tonë. Ky do tjetë vëndi ku ne do të rëfejmë historinë tënde të gjatë, të gjatë, të gjatë, të gjatë. Sot jemi këtu në këtu studio që ti të deklarosh të gjithve pëlqimin tënde partijak. Ha? Jo, jo. Jo, ka marrë për grunë, për grunë. Më falë, më falë, më falë, atërë, më falë, ti a i që kërkon ish gruan. Po. Sot jam këtu me Zotin Misri, i cili kërkon të kthehet me ish bashkëshorten e ti. Po. Zonjën të cilën ata janë darë. Po. Po. Pra, ti vazhdon të duash atë edhe në qofë se atë ka bërë naftën. Me du shumë, me du shumë, me du shumë. Edhe pse ajo ty të ka ofenduar gjatë gjithë tyre viteve që keni qëndruar bashkë. Dashuria është e verbër, është e verbër. Edhe pse ajo të linte pa ngrën, pa pirë, për ditë, me radhë. Dashuria që kishe për të ishe ushqimi im. Edhe pse ajo ty të zgërdhinte në drut çdo ditë, edhe madje dilte gjithë natën jashtë, kthej në orën 5 të mëngjesit, dhe kur kthej ti ishte atje i strukur, të kishte lidhur te sifoni i banjës. Jo, kjo s'është vërtet, kjo është pak e tepruar, s'ka qenë kështu historia. Jo, nuk ka të tepruar këtu, Zoti Misri, ne na duhet audienca, vetëm audienca. Më njoftojnë nga regjia që audienca po rritet. Audienca çfarë duhet, ka rraf, ka fuq kokën. Ka gjë, kokën bidet. Jemi këtu me një zotëri shembull, me një burr, me një peng, me një burr që do të rikthehet, por përpara se të filloj seanca e pajtimit këtu, seanca e dashurisë, le të ndjekim insertin nëse zonja Bërxolla e ka pranuar ftesën për të ardhur këtu në dua të bëj gropën dhe më pas rikthehemi sërish, u mbaje veten, mos ja mbaje veten. Ndjekim insertin. Përshëndetje. Nga burimet sigur të pranarta në Hoxhës, mësuam se ish bashkëshortja e Zotit Misër ndodhet te lokali këtu ngjitur. Po shkoj t'i dorëzoj ftesën. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Unë jam Kristo. Kristo? Po, Kristo. Kristo, ktheu njerë në profil. E pas ke undën e madhe, mos je... Ke letra greke ti, Kristo? Jo, unë letra dursake kam. Ishe njerë qantën, Kristo. Gjë tjetër të eqë? Jo, ri drejt, ri drejt. Ri pak në profil, Krista. Nuk e letra greke, jo. Ja, pra nuk kam, unë thash karta dur si kam. Unë vim nga emisioni Arbanës dhe kam një ftesë për ju. Për mua? Po, për ju. Dikush ka vendosur t'ju bëj gropën. Ashtu, apë. Do t'a ketë pak i vështirë t'më bëj dikush gropë për mua, Krista, se kam shtuar ca si shumë unë dhe duhet gropë e madhe. Nuk ka problem, ju presim e shumë kënajsi. Do t'vi pa tjetër. Faleminderit. Jemi rikthyer sërish këtu në dua të të bëj gropën. Ka qarë pak Zoti Misër, jemi munduar ta mbaj mirë. Ftoj më njëherë pa humbur kohë Kriston. Kristo. Mi mbrëma, Kristo. Mi mbrëma. Je një pëllumb, Kristo. Faleminderit. Ti je simboli i paqes këtu për ne. Faleminderit, Arbana. A e ka pranuar ftesën zonja Bërxolla?
Arbana zonja ka pranuar ftesën me shumë dashuri. Qetësohu ti more, qetësohu se nuk duhet ta marr vesh që je ti po Kristo. Arbana ajo është këtu sot, po e sjell më një herë brenda. Futë brenda Kristo. Mi broma! Mi broma zonja Bërzolla, mi broma dhe mirë se erdhe. Komplimenta. Që ngjeni shumë mirë, mund të uleni këtu? Mund të akomodohemi bashkë? Arvana, jam shumë e lumtur që ju shoh, unë ju ndjek, më falë se kam emocione. Ska që mos e vri mandje zëre se jemi në shpi këto. Je shumë e këndshme, Arvana, shumë. Edhe kam emocione. Mos e vri mandje këtu vetëm gropën do të bëjmë ne. Je dakord me motra? Dakord, Arvana, nga ju jam dakord, më bëni dhe varin, ska që. Mirë, tani jo, lajtë qofë, di qofë. Ti e ke idenë se kush mund të jetë nga ana tjetër e zarfit, pra kush do ty të bëj gropën? A kush mund të jetë Arvana? Nuk e ke idenë. Jo, ju si mendoni, keni ndonjë ide juve? Unë nuk e kam, por... Unë mendoj, Arvana më falë se jam emocionuar që unë femër e birë jam, e vetme dhe kam shumë preferenca, ndonjë dashuri, ndonjë shikimi fshehur, pse jo, dhe më ishte vërë qefi, po dhe pse jam mendoj, më falë Arvana, të them këtë jam mendojtur, nuk dua këto gjyra të dalin në televizor dhe të ndjek ja audienca, sepse jam shumë mbyllur si njeri. Dukesh zemër, mirë, tani, Kristo, të rriqe zarfin, Kristo. Shpejt! Bërzolla! A, mortja! O, Bërzolla! O, Bërzolla ime! O, të ëngësha Bërzollën! O, të ëngësha syri! O, ti ëngësh vete një shala! O, shpirë! O, ëngësh vete! E ëngësh me dëmbi shala! O, zemra ime, o, zemra ime! Zemra sa tëme! O, mori mali! Zemra sa tëme! Je shumë e mirë! Sopi, ma! Dua të këthesh të kun, je shumë e mirë! O, të ëngësha syri! O, ma, ti më ëngësh mua! Shpis më kështi mua! Mirë, lutëm qetësohu, Bërzolla, se këtu je e sikur, qetësohu, jemi për pajtim. Arvana, ju me nduat se unë nervozohem nga ky zotëria këtu. Po mua, Arvana, më vjen keq, se pagojta 100.000 lek, pagova një litar të gjatë, edhe ma dham me garanci, thanë, nuk e pret asë shara, më thanë mua, dhe e kanë grënë qeni, është këtu të kërë. Nga dashuria ka mogër litar. Ore, zotë visër! Për ty e ka mogër, tonë shë komplete, ka mogër! Ma, shira, amiga, të shpis, ma, kështi mua! Ja ke angër, mërë! E ka mogër, litari, njate, ato se ka mogër akoma! O, zotë, ma! Unë për ty do bëjt gjdo gjo! Të lutem, këtëm dhe unë Bërzolla ime! O, Bërzolla! Pra, qa do bëj ky, moj Arbana? Po, unë i thash, i ty të më bëj drekën dhe kës ma bëri, moj Arbana! Po, shak e bërde Kam me gatu për ty, kam pagu 28.000 euro, ke shef Gordon Ramzi me mësu me gatujt. Ua, 28.000 euro, datë, kësë ka brek në pythë, me Arvana. Po, kësë ka brek në pythë, pare. Për kopë familjës t'i kam. Që kur më njojt i mua, këpa brek ka qënë, moj. Për kopë familjës i kam brekët, unë po deshe gjvishëm, tu të regoj brekët. Do të regoj. Po të regoj, ma, po kësë si ka. Po i kam dhe i kam. Po nuk ke, bare, nuk ke, lere këtë vazhdo tjetër. Të lutem, këtheu të kun, të dua shumë. O Bërzolla ime, o Bërzolla ime alësa. Po nuk e për një ditë pun, mo, një ditë pun. Po kam punuar në ministri, po e lash punën unë. Sa për a lekët e lash punën. E shikon Arvana, edhe njerë që gjeti një punë me lekë, që mund të mendoja dhe ti isha këthyër, kë kalëm punën, moj, kalëm punën. E ke lenë, more. Po e lashë se do paguja Gordon Ramzi. Dëgjo këtu, Arvana, të lutem shumë. Letrat e divorcit ky i ka në regullë. Borë zotri, ke në regullë letrat e divorcit ti. Unë duhet këthyër me bashkë, moj. Të lutem shumë, Arvana, letë më lërë, dhe jetoj dashurin time, dhe me që jemi këtu të ty, Arvana, po rrugë e dy punë, unë e kam ftuar a i të vitë sot këtu, dhe unë t'i shprej dashurin time, sepse ky, mirë që më angrë që ramika të shpis, po këto maj dhe shpirti! Të lutem, qëtëso! Ti e dashuru me tjetër, e? Një sekundë se përna bia audienca! Ti e dashuru me ra audienca! Një sekundë se në ra audienca ky shkumi! Jam dashuruar me tjetër! Po me këmi, u dashuruar! Një sekundë, të lutem, Kristo ka ardhë në momenti që produksioni jonë të bëj surprizën e radhës këtu, qa ka, Bërzolla, qa ka se e shumë në shqetsoa? Arvana, të lutem shumë për audiencën.
Ti ti je shka për një komplet. Ti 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 në lakë si të mes. Shumë. Mirë se qaci, respekt për femrat. Të lutem shumë. Se janë të njëri i qetë, Arbana. I qetë ti, ti më ke vratë dy paxanekrit. Më ka vratë paxanakur, më ka mbjellë po shpeme sa jo. Ajo është monster. Arbana, është dashuru me i tjetë. Të lutem shumë, Arbana. Dua të flasë për dashurin ti me të re. Për gjithë publikun që në ndjek. Ai është 2 metra burë. Ai bën 1 kile shur, Arbana. Ai është... Ai është seksi, ai është është mbashkull, ai në çdo vend i dalin muskuj këtu, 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 këtu. Është është mbashkull Albana. Ashtu. Më fal se të thash Albana nga nga ska që kuptohet. Mirë, ka ardhur momenti. Dalloje nuk duroj do. Do durosh se s'bën edhe pak dhe e mbyllim. Ka ardhur momenti që ne të bëjmë surprizën këtu në duatë të bëj gropën. Kristo pa humbur kohë shpejt të ftuarin. Të ftuari shpejt. Një duar rrugitje. Këtu në duatë të bëj gropën në emisionin më të famshëm që në ndjekin telespektatorët. Vëndi juaj është këtu, mund të uleni, mund të uleni zotri, bërdzolla, bërdzolla, na, ulu zotri. Kjo ishte një surpriz. Ashte? Surpriz. Ky është me ky? Sa i bukur është Albana. Të përqenë më shëtanke! Kush me? Unë me? Po yllë, je yllë. Po, kush për thiri këtu më? Je yllë të do, po, je yllë. Më falë, më falë. Ku vajti? Për këtëm ke lanë mi? Pa, për këtë! Për të që më ky është dashnorë i ri, seksje! Për dale, për dale, për dale, për dale. Kush më thëri ti mua këtu më? Produksioni! Prit, më, po në këto, në këto orë, ha, buke, flet gjumë, që një u këtu më? O qaci, zotri, ti e i dashur i kësaje? Qa të? O do acarohem të ashi, nga misër do bojmë kokoshka! Nga misër, ti, me ty është lidh kjo, o qaci? Arbana, Arbana, Arbana... Në më fojtë të vërtetë zëra ke futu në një meselej tani? Unë kam ftuar zotrin këtu, sepse dua që ti shprej dashurin time dhe ajit më shprej dashurin e ti mua. Qa da fosti, për qa da fosti? Unë jam elektricist, bëj. Unë thash me vete time, u ka një kur dritat këtyre. Ju pash këri drita, për që më ka të dirë kotë mba. Elektricist, është ja. Ishe vërtet, është nga ta që të fikin lampë. Po ty, të shfik lampa mi, të shfik lampa mi, shi. Arbana. Po dele, po dele, që këpëtë allatë që pare ti, bëj. Po ty të paska një ku bletët, ko shetë paska kiko. Po shneu me ty, bëj, usë një fare. Dhe dyta, kum ke parë ti mua? Arbana. Ku e ke parë, bëj? Unë të kam parë. Ku be, korbe? Ma i shtyllës. Hebe ike. He, si u përra për vete, he. E di si rashtë të dashuri me ty. Pa për thuaj. Ku ishe mu të maja. A që? Kur fabi në vizë dhe flokët e tua dhe të rambi sy, a ty ma bëri zemra. O nene, o nene, o nene. Kjo paska iku për dhjavë qerive, kome. Po ti më do? Po që la fosë, po shtë një fare njerë. Po më të tua. Për që përduat më atyme, që përduat, unë jam elektricis, unë lidh telat. Arbana, të lutem, më kam vetëm një kërkes, po. Që zotëria, nëse ka dëshirë, ne mundet zotëria të lidhi telat dhe unë t'i fik lampën, nëse nuk duajt, më fik lampën. Tani, ja ku jemi këtë. Tani, zotë i lampën, mëjtë që kur më le mua, mëjtë të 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 Bërdzolla, ka qënë ish grue zotit misër, a i vjen këtu në sancëri pajtimi, duan të bashkojnë. Tani, Bërdzolla, del që është e dashuruar me ty me kablat. Që kërë ishë Bërdzolla, be? Bërdzolla është kjo! Unë jam ish buri Bërdzolla. Ti e buri, ere? Jam misër. A, po thuajti, kjo është arsye që kjo paska pjerdhur. Arbana, më falë, po ikë. Nuk kam qa bekë, ba. Ma falë dhe nesër! Ma falë. Unë da të arruar të më njësë, me bërdzolle dhe të me bërdzolle dhe të njërë. O, nene, o, nene, o, kasole, po da blove. Dhe nësi. Dhe nësi. Regjia, ju lutem, u mbyll me dashurina. Të duha me të rëdhëm. Një këmë, në përdoni, shpejt, duhet da eqin këtu bërdzolle ajde. Kristo, bashkohu me ne. Kristo, bashkohu me ne.
Madrid. Të nderuar teleshikues, kjo ishte duale të për Gropën edhe për natën e sotme. Një seancë bajtimi e mrekullueshme, një dashuri që vazhdojmë. Uroj të bëjmë qelimin natën e mirë dhe miru pafshim. Përshëndetje kryetar. Përshëndetje Jona. Pikturoni ju? Jo, unë nuk jam piktor, po unë e di se çfarë duhet Shqipërisë. Punësim dhe mirëqenje. Integrim në Bashkimin Evropian. Ndryshim. Voto. 9. Jona, mos e fi kamerën, mos e fi kamerën. Kryetar, s'ka gjë, jo, kam lapsin tim, rrofsh, qa. Shikoni tani. Ka hum rrethorës 4, diku ke zona Bryllit, në loj 2 minuta me bleca perime, nuk u duk mo. Quhet Alma, shikoni karakteristikat, nëse e shifni diku, ju lutem thoni, ju lutem mërse më mungon, më shisa e mirë, më shqa syrë, shqa vetlash, më shqa flokësh, më. Ju lutem telefononi nëse e shifni diku, ka hum ke zona Bryllit. Alma, këtheu të kjo zëmër që të do me gjithë shpirt. Ashtu si kurse e pat herën e shkuar, Dolly Bashi dhe Shkodranët nuk e mbyllën mirë muhabetin. Prandaj sot kanë vendosur ta ulin hundën dhe të takohen për të vazhduar dasmën që kanë marrë përsi për ta bëjnë. Të shojmë, a doja dalin ama. Njështë të gjenjarë? Mirë se keni ardhë! Po ju kalëzë një barzalet. Shishi ke ke po dhe zhjusë, ma ja! A ti që ke në qeshë, ma kërë? Co ke ke rritë? A e dini ma të fortën që ka në olë shkode? Jo, unë jo. Ta Shkodranë të rgorin barzalet. Krushit nga skaparit e ndosër që utikin. Vendosër mos t'japin vajzën fare. Hëna dhe të pa, hëna verore, sa për ty jam arshala, ëngjëllore. Doli hëna dhe të pa, hëna verore, sa për ty jam arshala, Nuk dua të thash. Nuk meritojnë ata shansë që ti falun. Nuk meritojnë ata shansë të dytë. Nuk meritojnë. Ore, qetësohu tani dhe mendo për të ardhmen e vajzës. Për të ardhmen e vajzës mendoj. Ka një avë që është mbyllur në dhomë dhe vetëm qanë. A ka mund të të qetësohesh një herë vetëm në jetë? Gjaku i babait. He, pra ha. Çupe babait. Ha, ashtu de. Kështu duhet të rish gjithkohë sot. Të mendosh vetëm për të. Bregoj. Ç'ke me muam? Mbyllë gojën të thash. Muam ke backup. Në rregull. Do shkoj shumë mirë, do shkoj për vetëm për vajzën, po pranoj. Bravo. Kështu do. Po e gëlltis kredarin time e po bëhem burr, po pranoj për vajzën. Dakor? Ky është komportimi. Po thuaj të sillen mirë në mua. Në rregull. Ashtu. Erdhën gjithë. Si ka lut? Përshëndetje. Bëj ti interesantin më babi, bëj interesantin. Si ka lut? Si jeni mirë? Si ka lut? Si dukesh? Babi vjerë, babi vjerë. Si jeni mirë? Mirë si keni kanë jo, jeni mirë. Atere, që ti bjem shkurt, unë, Desha, t'ju kërkoj, të falur, për
atë që ndodhi. Urna, urna, urna dhe herë ta marrësh. Edhe herë ta marrësh. Atëre, unë desha t'ju kërkoj të falur. E pranojmë, e pranojmë. Prit marbab, prit marbab, prit marbab, prit. Prit marbab, se du t'me bëjt një interesantin me bëjt e me këzikurin ratu, e do, a kom të në me... Sa me ba? Me bëjt interesantin, me bëjt interesantin, s'man ma ujt pilafi, nuk dërej ma, e? Nuk ka bëjt ku s'man ma, s'kam pa nusën. Hajt. Jam i letë. Ajt, pra mirë, pra mirë, pra mirë. Ajt, pas kjo, vdeprishën, pra. Ajt, pas kjo, vdeprishën, pra. Mjesën a erdhën. Mjesën a erdhën. Mjesën a erdhën. A jeni mirë, mërë. Na vite, na vite. Me që u pajtuam. Po. Më lejoni. Ta ngre këtë doli. A ja, prit, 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 prit. A, kërsh. Po, po, një, po, qove doli, kalzoj Barcaleta unë. Po, na le. Stop. Bëhet fjalë për të ardhmen e fëmijëve tan, familjeve tan. Sa herë ne pimë dhjesim, do t'i bëjmë rregullat papi. Ja. Papi, jo. Good. Ja, dëgjoj. Ju lutem shumë, dëgjoj. Ne e prisim muhabetin nga që mbaju shumë dolli e pranoj fajin tim. Dhe nga që tregondi shumë Barsoleta dhe mbaj fajin tën. Jo, no, e mys. Kur mbaju dolli e kthej me fund, kur thua ti Barsoleta pim me fund. Po sikur të pim pa mbajtur dolli e pa thënë Barsoleta, po të pimër të pir. Po mirë, ne nuk do vdesim. Po mirë, na pim. Pa i batutë dhe na kemë po. Jo, po the batutë mbaj dolli unë. Jo batutë, jo ja Barsoleta kena. Le tregojmë ti. Le të tregojmë. Le tregojmë ti. Po ne po bëj dolli, po bëj dedikim. Një pi, një të vogël fafa. Ne mos ata gota. Na sill gota. Dëgjoj mua. Silli fixhan kafesh mos të bjen. A por bave, rregullu, u rregulli që mirë si u gjetëm herë kësh. Mirë se erdhët. U lodhët? Ne fugon erdhët. Jo, erdhëm kom. Ai batut. Ja, batut. Ja mirë se na erdhë. Vet batut, ka kanë bash, po. Na vit baba me ta. Mirë se na erdhë. Ah. Po. Të bësh mirë të qetë. Mirë se u gjetë. Ku është nusja? Kush? Nusja ku është? Në shtëpi me timën. Çpo ke venu? Shtëpi. Po të thosh ta kishim pa me që jam dhe atëri pa, a të s'ka problem. A të mërë, po të shkoj, jo i herë, një rëgullimi, da qonë i du i herë, po. Atere, me Leoni të angrek të doli. Po jo, pa. Ju kërkoj djetës, ju kërkoj djetës. Gëzuar. Pa doli, pa asdje. Ka raki e mirë me thonë drejtë. Të filloj, po. Ka raki e verdë. Vetë me aromën, me aromën. Asta e mirë i raki, mërë i raki, në knaqë i shpirtin, mërë pas, pa. Jo dollije, jo dollije, jo dollije, pa dollije. Shtruar, tani, me shtruar, bo. Unë mendova, pa. Me që ju jeni nga qyteti me kulturi Shkodrës, pa. Dhe jeni skrapallinj, den babaden, pa. Që jemi televizur në përbot, mendova ta bëjmë dasme ndryshe nga të tjerë, jo si të gjithë dynjaja që bëjmë gjithë njësoj. Që mendova që këtu në kryet e lokalit, pa. Ndryshe nga të tjerë, në krye në tavolinë qendrore, të ulet dhëndri me nuset. Jam dakord, jam dakord. Mire, urdhëro. Unë a mund të ri nga dritaja se më dzen. Filoj me Barsoleta atë. Ja. Po e ngrej këtë dolli. Jo, mor. Sa Barsolet. E kishte me tavan, mor. E kishte me tavan, mor. Zen vërtet. O bab. Ti ke di që e zen makina, ma. Gjose zen. A dhe mendoj te karriga para, mor. Ja, ja. Po e ngrej këtë dolli. Për shokoladën. Jo, jo. Te vjen për vajzën. Ja, mos e bëj për vajzën. Mos e bëj se fillova Barsoleta. Është qet, mor. E fillova Barsoleta. Po bën mua, i kanë, i këtë flas vetë. Nuk zhje, mo i mos ta mysh. Mirë gëzuar, pa. I gëzuar, pa tjetër. Pa dolli, urë rrë. Një suaj du. Mirë së në erdhët. Atere. I këtë rakin e keni, i këtë rakin ju shkapalit e keni të mregullushme, za me dhërë të mregullushme. Për mishtë mirë. Ka lenderit, ka mishtë mirë. Ka mishtë mirë. Ka mishtë mirë. Tu. Pa. Në kra, në të mëngjër të qiftit, me ndova, tu lesh ti me gruan, krushit. Tu. Më falj, a është në vetoria i tua? Jo, e është shikme në cep. Ja, mërë, po s'ka mundësi më ullën me grunë të në vetoria, mërë. Po ne ke darë për dosë, mërë, së më të partur në shkjallin mullë në vetoria, mërë. Nuk është vajim, ba. Je fix nga krau i djallit tënë, unë dole dhe, qëta të bëjgjë i ka lokali bajnë bajnë ato. Në qovë se e ke kështu, ullë vetë.
Jo, unë ulem te ka krau i vajzës time. Jo, ma kam respekt qi te vajzë këtej. Jo, se qe do të vajzë andy. Seri buri te grashte. Jo, pa leva. Rënë qi ka të vi vajzëa ullu një ku të doni, apo vjen vajzëa. Ku të vi vajzëa mu? Ndasë, bro. Shpun nga vajzëa dhe dasë, mor dojë. Flasë shpiti që ka shpun nga mirë. Unë nuk ka punë vajzëa në dasë, mor. Por nuk ka punë, gëzua ka të duar, mor. Qa do vajzëa në dasë, mor. Unë jam dëndri, mor. Po je dëndri, në dasëm nuk martohet qipi, martohet krus qipi të dasëm. Nuk martohet qipi. Unë posë ulla në bashkë të vendit atje, në bashkë të vendit atje, në bashkë të vendit, ku e lash? Ke mor. Ku e lash? Ke mar bab. Du mu ull, karigen du. E ke ndorë, mar bab, e ke ndorë. Posë ulla në bashkë të vendit, unë ligi për i dasmet edhe i bëj mutin dasmet. Kam dhij mun lokal, e kam dhij mun njështë. Dëgjoma, ti dorisht se zbër me një këmë, se o shkruajt këtu në memorandum. Në regull? Nuk ka, ja, ja. U shkruajt në memorandum të thash. A dhe me bëtë dasë? Dëgjoma, u shkruajt në memorandum, sot. Ja memorandumi. Që të soni mërësë? O të kam dhijë memorandum. Nga një dhijë, nga një dhijë. Plenet e shmo, nga një dhijë. E ke plëdhe, ke sa ka mushë. Atere, po e nga këtë dolli, për. A, pa e qënë dolli, e? Po e qëj. Pa e qënë dolli, e? Qënë dolli, qënë dolli. Po e nga këtë dolli, për krus ku t'inë ndërrua. Që ka vendosur kravat në gjyrë mente. A që do, e? A qënë dolli, na për saletën të shi. I papa, ja. Së në mësë mërë bërë, më të nësit e shire bërë. Jeta, dhe të shrej, shre. Erdi, jetëm në shbi, erdi, ishte dojnë me blenë, që të jurë për më gëtarta. Erdi në shbi, edhe disim të i thash, ku jam i gru? Tha, ka kërë gati ishte të mështypë dhe makina. I thash, gati, po si si qo i herë punë të herë fumë, vaj, Atere. Po e ngrek të dolli. Na le panuse, mo, a i madhe. Po e ngrek. Bot bra me dolli, që shakë. Radhe le kanë shurë. Talën barazin. Jo, talën barazin, na pëhikim se na shumë mërsitën. Si e kërri ma le të kare se të të. Zot. Ja, mërë nuk pësë hiqë mërë për mërë mërë mërë. Datën 7.5. Oj, esë bab, hajde. Në asë mi interesën. Në kutë të vlërës. Esë mërë bab, ikim për shkote. Anullohet dasma, anullohet gjithë shka me ju, se jo vetëm pini adhe asë i që. Kumë, në vetëore unë, hiqë asë të... Po që e të bëmë, që e të bëmë, e marra? Da ke marë. A ki do almeç, a? A ki një do almeç? Së manë duroj do të mamra! Ke nevoj, mërë që të oke, dy durë mërë babë për i këtë punë? Për qaj kam durë të babë? Po dy durë për i kry, mërë, si së kush kryte vetë? Qa ke? Hajt, miro pashi mi u! Të të fusi në lista për të bërë deputet është derë dhe privilegjë, e sidomos kur një gjë e tjilë, ti e ke menduar, por nuk e ke pritor. Në rastet të tjilë, të nevojiten disa regullimet vogla në lukë për qene pëlqyëshme nga elektorati ytë. Nuk është me dëshirë, është me detyrim. Shikojni të fundit. Oasis to lay, you clean up the mess. It's down on my knees, but I couldn't stand up on my own. Turns out sometimes he's stronger alone. Bringing out the fire, yeah, bring on all the lightning. Atëre do më presësh vetëm 10 minuta. Lajm rrodhë shoferin se ka qef ai të kthej në një teke. Përshëndetje. Si kaluat? E dashur, do më marrësh vetëm pak majat. Remind me no one's got me like myself. Yeah, I love me without any help. I'm the best thing to believe in. So I'm bringing out the fire, yeah, bring on all the lightning. Cause I'm Këllqyër fare, të lumë shënduat. Buka dare gjelër hiqë. Ashko unë nëse sënë begele unë. Të faleminderit e dashur, rë pafshem gjithë mire. Buka dani ke i gjelëre ashko. Falë, e lutëm është makinë gjevritare, lutëm. Shfarë bërë në? Urdëra?
Jam na jandëm. Zonj, mos ta vini sekretarin, na lejit bëjmë punën ton. Ju lutëm, është makinë qeveritare. Në shiko mirë, jam na jandëm. A ka mundësi, na e dash me kokë kuqe, zonj. Me flokë të kuqe, me flokë të zeza, unë jam na jandëm qomë. Habe derën. Palaco. U pa puna, do të cëken ti. Vazhdojmë shofer? Ne sot bëjmë zgjedhje të cilat na pëlqen ti konsiderojmë si të lira dhe të ndershme, por për brezat më të rinj, duhet kujtojmë se zgjedhje janë bajtur edhe në sistemin e kaluar. Më tepër se zgjedhje ato kanë qenë votime, ku zgjedhje le bënte partia, e ty si votues të takonte thjesht të ishe pro ose kundër. Në fakt, kjo e dyta ishte e rrallë dhe me pasoja as pak të lehta. Materiali. Për shëndetje, motra dhe vëlezër, jemi këtu për pararjush në qëndrën e votimit numër 32, ku me zi popret populli që të apën dyërt dhe të votojnë për kandidatin e Frontit Demokratik, i cili do të përfasoj ata në kuvendim popullor, letë marim një si ariq nga shoqja drita. Ora shënon 6:59 minuta. Votimi nuk është hapur ende ndonse në qendrën tonë kanë votuar 99.9% të votuesve. Objektivi ynë kryesor si qendër votimi e parë e rrethit ton është që të kapim 100% të votave. Të lumt. Falenderoj shoqe. Desha t'i them popullit që na dëgjon. Armiku punon shumë nën Rrogoz për t'i prishur këto votime. Por ama, partia dhe pushteti popullor i ka të gjitha mjetet që ta parandaloj këtë. Të lumt? Të lumt goja, shok. Ja të marrim dhe një si ariq, një mendim nga shoku oficer. Roft partia komuniste me në krye shokun Enver Hoxha. Ja pra të nderuar teleshikues, atmosfera është gjallëruese, atmosfera është gëllitëse, atmosfera është tronditëse nga gëzimi i popullit të shqiptar që po pret për të votuar që të hapen dyert e votimit. Njerëzit po vinë tufa tufa me këngë partizanësh në gojë dhe pritet që atmosfera në këtë qendër votimi numër 32 të jetë e qetë, sepse LSI-ja nuk është pikur akoma. Ne e shpallim të hapur votimin. Ju lutem, futuni. Urdhoni djalosh. Përshëndetje. Si jeni, mirë? Mirë. Emrin? Muarrem Plaja. Muarrem Plaja. Shoku Muarrem, merrni fletën e votimit, shkoni votoni. Faleminderit. Jam e shoqja drita, si vjen rinia për të votuar, për ta thënë fjalën e saj. Jam i lumtur që vota ime do të jetë plumb për armikun. Bravo djalosh. Bravo djalosh. Të lumt djalosh. Të lumt të dora djalosh. Ja moj shoqja drita. Faleminderit. Rinia jon, rinia e re, njeriu i ri socialist. Faleminderit. Të lumt djalosh. Marrsh një nuse të bukur siç je vet. Të lumt goja. Mund të shkosh. Faleminderit. Tjetri, thuaj tjetri. Tjetri. Po, emrin? Aqif Fisheku. Aqif. Shoku Aqif. Ja ku keni fletën e votimit? Merreni? Ja dhe një stilolaps? Nga partia? Shoku kryetar, për para se të votoj, a mund të shpret dy kritika për kandidatin për deputet pasi e njo se e kam komshi? Armiku i klasës në veprim? Bëjt e tyrën! Bëjt e tyrën! Feqar! Prit, feqar! Prit i varë fletën e votimit! Sepse do të ndodhë procesi numërimit dhe duhet të dalim 100%! Voto! Voto, shoqja drita! Të lumt! Të lumt, shoqja drita!
të mbyrë të të poshtër. Tjetri! Mirë se vjen shok. Të roj partia. Të roj shok. Mirë se na erdhe shok. Që sheni shok edhe shok. Mirë si jeni ju, urdhoni. Mirë dhe? Mirë. Ore, Qaperja i kja arrestuane. A i vuri në dyshim pas tërtin morale të kandidatit, po nuk shpëton pa 10 vjetë biruc. A qene, a qene. E i poshtere, a i poshtere. Armiku nuk ka brire. Ashtu është. Mirë jabët. Ka bërë gabim të mafë. Ashtu është. Po kur thot partia që duhet votuar kjo kandidat, atë duhet votojmë dhe ne. Ashtu është. Se partia dhe shoku im verë nuk kanë mund kote. Apo jeshtë? Si është puna? Si tha? E të gjohë më qëta? E të gjohë atë morë qëfar thekë qëtu? Qa të gjohë qëtë? Si the për partijin dhe shokun e në verë? Si the? Qa thashë, qa thashë? The një gjatë të të mërshme? Për e ka bim shok? As imperialistët Amerikanë? Revisionist! Rënë! Njënë! Po mëne ku e bërë e gabimin? E bërë e gabimin në pjesën e dytë të fjalis? A ty ke bërë gabimin e gjenë veti? Amar e shokja drita. Amar e shokja asqeri. Po më thuaj qa gabimi bërë? Ku e bërë? Do të regulosh se zbërë? Reguloje! Shpejt! Nuk mund të thua shti. Me plot gojen, partia dhe shokën verë nuk hanë mund kotë. Reguloje me një herë se të pretë spaci. Për të reguloje, reguloje... 10 vjetë spaci në Birut! Reguloje në shion, në vende... Ashtu të lumë. Se kemi problem fare. Ashtu të lumë, reguloje. Partia dhe shoku e verë, hanë mund kote! E... Urgent në spaq, 10 vjetë, papar, drit, me së! Zjadon, nga të këti revizionisti, zjadon! Dani, se kam qënimi për të rritur. Prangat i revizionisti, prangat! Amane, po qështë duhet a febe, qështë duhet a febe? Qështë duhet a febe? Prit, profesor! Një minute, qështë duhet a febe? Po me thoni si duhet a febe? Po jo, mor do shkosh në spaq, mor revizionist, mor indyr, se të dhash dy mundësi, një e the han, një e the nuk han, ku t'ja thua ti këtë? Neve në thua! Po të shi, si të thevun, hadhe po nuk hadhe. Ta tregojnë në spaqë, atje do shkosh të të amare vërësësjeshtë. Amare, amare shoko asëgjeri. Nuk ka aman e dërman në spaqë! Po shokja drita, po shoko asëgjeri. Për para se të më tregojnë në spiqë, atje, në spaqë. Më liri të votoj për kandidatin e Frontit Demokratik. Ska gjë. Ne... Të gojnë të ujku të dhe vale. Ska gjë, kujdesemi ne për votën, kujdesem shoqarita. Sto partia për popullin. Po, pa, hec, hec. Sto partia! Sto partia për popullin. Spaq! Shoqarita. Po, inderua shoqarita. Sa është ora, ju lutem? Ora është nën 7:02 minuta. Besoj se mjafton. Votimin e deklarojmë të mbyllur. Të dashur teleshikues të radio-televizionit shqiptar, votimi u mbyll me sukses në vitin 1981. Kështu a u futën atëherë popullit. Po dhe ju që votoni në 2021-shin, mos mendoni që s'do ju a fusin. Thjesht, juve u a fusin pak më ndryshe. Të naroj partije e punës, të naroj e shoku e në vërë. Aplodit, aplodit! Presidenca shqiptare është tejet aktive këto javët të fundit të fushatës. Me gjitha të, presidentët i kanë darë detyrat. Presidenti de jure qëndronë në Vlorë në frontin e betejës më tegër, kurse presidenti de facto e mbështet me konferenca për mediat. Danes Meda, direkt nga presidenca. Ndjekim. Mirë mbrëma!
Të dashur motra dhe vëllezër shqiptar, mirëmbrëma e dashur kushtetut që ta marrin të keqen. Jam këtu në emër të kësaj kushtetute për t'ju thënë se shpifja e fundit e rilindjes së shpifur është sipas së cilës unë, mor të nderuar motra dhe vëllezër, nuk e paskër kam patur emrin Danez Meta në fillim, por e paskër këshim patur Nadjezhd Meta. Dhe pastaj, si pas rilindjes së ndyrë, si pas këtyre mashtruzve, unë e paskër këshim ndruar kur paskër këshim ardhur në Tiranë. Po qësh kjo mor, qa janë këto more zoti Edi Rama, more mashtruz ordiner, por unë nuk jam këtu sot për halët tona personale. Unë jam sot këtu për punët e Shqipërisë. Dhe që ta dini ju, motra dhe vëllezër, Jeruzalemi i Shqipërisë sot e dini kush është? Vlora. Qyteti jonë bregdetar, Vlora. Dhe këtë e thot edhe Komisioni i Venecias, ja ku e keni këtu, e thot me fakte që atje po bëhet nami, ja ku keni. Dhe transparent D5 format is ideal for graphics, for example, or D5 on a TV të kompjuter. For example, ore D5, more. More vërë shumë jo. Tashti, në Vlorë, rilindja po përkatitet të bëj një mëndzyrë, një llahtar elektorale, sepse Edi Rama ka dërguar atje krye hajdutin e zgjedhjeve Damjan Termet Gjiknurin, i cili bashkë me çunat problematik do bëj nami në Vlorë. Por, unë, Danez Meta, dhe kushuriri im Ilir Meta, që është presidenti de jure i presidencës, jemi atje për t'i thënë, Edrave, Damjanërëve, i ke bërë llogarit gabim, zotri, sepse ne do presim gjdo dorë, fal, gjdo dorë që do tentoj të prek qoftë edhe një votë, mëra, kuptonë apo jo. Pra, ja pra, të dashur motra dhe vëllezër që do të ndodhë në Vlorë nëse dikush guxon të prek një votë. Dhe këtë do ta them me një poezi. Vlora, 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 kush vjedh votë i pritet dora. Kush do të guxoj i pari, do t'i pritet edhe mundësia për të shkuar në Amerikë, sepse do shpallet non grata, sepse ambasadorja Kim e tha qartë dhe pastër, votoni tha ndryshimin dhe jo kriminelet. Nëse ju mendoni se dikush e ka përthyer gabim ambasadorin Kim, ja ku e keni dhe originalin nga, ja ku e keni këtu, ja ta gjej një sekund, ju lutem, originalin këtu të ambasadorës Kim, se çfarë ka thënë. Traveling e asëly from the desktop to OB. Von the field or the multipress on the TV computer. Maintenance chapter 5. Maintenance chapter 5. Kështu pra, të dashur motra dhe vëllezër, besoj se isha i qartë për sot. Kujdes. Natën mirë. Partitë politike janë derdhur sheshëve në mitingje, ku përball mbështetësve të tyre shajnë kundërshtarët, shpalosin programe dhe bëjnë premtime. E çdo parti ka përball popullin e vet. Vetëm Kalifornia ndodh që të treja partitë e mëdha të kenë përball njëkohësisht të njëjtin popull. Shiheni. Alo. Jam në i takim të shqiptullë. Po të fitoj opozita, më buri dhe otë. As diskutohet fare, ndjet në ajer fitorja. E ndjet. O, zoti ma. O, zotrije, di qëfar ndjet në ajer? Ajo që i kënë grënë parë mbrëm ndjet në ajer, zjet tjetër. Po që do fitoj, ndjet kush do fitoj? Partia Socialiste, lodhe një kotë ju. Po, si. Dhe gjoshtu, dhe dashur bashkë premierës. Po të keni 2 gram tur në kokë, dhe kuptoni gjeri tani që Shqipëria ka vetëm një forcë të papar, forcë të papar dhe të par, ajo është LSI-ja dhe pik. Mirë, ma mirë, po o çuna, po nuk bëhet shumë kjo punë, vëlla. Po si bëhet? Po jo, më duhet pyesim popullin, mor çuna. Po pyete. O shoku sanitar, o zotni, hajde pak tu. M'fal, a mund të bëjmë një dy pyetje, vëlla? Përpara se të bësh dy pyetje, a ka mundësi të shtypni çika do galexhanët? Se na keni qelë.
Dakord. Ne gjeni fapa jam. Hajde më hajde. Dakord zotri, vetëm një pyetje. Për kë do votoni ju zotri? Po kote pyet më duket si nga syti do votoj për Lestrin. Shipe, shipe. Prit, prit, flasi vet ai, flasi vet. Nuk votoj me zemër, un votoj me tru, dhe votoj vetëm për atë që më siguron punë. Bravo. Ja ku doli. Ja, ke faktet, më ke puna. Atëherë zotri, nëse Partia Socialiste fiton mandatin e tretë, neve do t'ju trefishojmë numrin e haleve ku punon ti. Shumë thjesht. Po si mor, po çfarë mor këto premtime mor? O sanitar. Urdhro. Nëse fiton Partia Demokratike, këto hale që janë, do futen gjitha në bashkimin e haleve të Europës. As diskutohet. Integrim vëllai, integrim. Më dëgjo vëllai tënde, kupton çfarë flasin trefishim halesh, premtime në ajër. Bashkimi Evropian i haleve, të premtime kot fare. Nëse jashme popullin gjumë gjumë vëlla, ti do kështu për të pastruar. Ta vjetë fishon nëse i ajo dhe ta bëtë të vitë dherë të brykë, u kesh atë lash. Mos kemi rak fare për atë pjesë, se lëndën e pare kemi baja gjitë bolqme, po problemi është kush do më rrisi rogën mo. Ah, bravo, ja rogën, rogën. Ja, o qytetar, ja ku më dole, ke rogën. Po, po, doli ty, se vetëm ty dela i. Sa e ke rogën të lutem? 300.000 lek vjetra dhe kam 25 vite punë mbi këto shpatla, ose specialist. Të lumë, atëherë më dëgjo mua, Partia Socialiste, zotri, në mandatin e tretë do të rrisë me 20% rrogën dhe deri në mut të fandatit ti do t'i... Më falj, më falj, mire fe, mire fe, jo. Deri në fund të mandatit ti, zotri, do t'a kesh rrogën 600.000 lek. Po, po, qërë mashtru... O, zoti sanitar. Urdhro, urdhro. O lejmo këto, mos e këta, mas i e kanë bo mandatin mullar, u kujtun me 3 rrogën gjysh. Kur të vi Partia Demokratike në pushtet, ti do ta kesh rrogën thjesht 700 euro. Sa një infermier me shkollë, kaq. Dëgjo vllain tën këtu, dëgjo Lestrin tën këtu. 600.000 lekë, 700 euro, do rritet inflacioni, nuk blen dot të njëjtat gjëra që blen sot me aq lek. Prandaj, LSI-ja nuk të paguan as me lek, as me euro, as me dollar, as me jen, as me asgjë, të paguan me flori vlla. Që moneda flori, hajduta, varse me unaza, se florini vetëm i rritet vlera. Shumë bukur fole, bravo. Po me shpi kush do mboj mu, se kam 2 vjet xhirike vjerra un, na prici tërmeti. Ja, më doli vet, un s'kam çfarë. Shumë doli, doli, kthej, kthej për gjë. Shumë bukur, shumë bukur. Atëherë zotri, të siguroj në mandatin e tretë ne do të bëjmë me shtëpi, o zotri. Betonin do ta vëj vet Ben Ahmetaj. Ben Ahmet. Lulet edhe bimët dhe pemët do t'i mbjelli vet Lalieri. Ndërsa interior dizajnin do ta bëj Edi Rama. Po si ka mundësi me i la 2 vjet njerëzit rrugëve kujtut ju tash? O zoti sanitar, një gjë. Qofse vjen Partia Demokratike në pushtet do jetosh si njëri normal, mas si mret normal. Me i vil normale, me i pishin normale, normal, normal. Këtë normal. Ku do e bëtë, këtë gjonë më mashtrusat, ku do e gjinë tokat ta, ku do e gjinë leket ta. Ti e di shumë mirë përse ka gjinë e lalëzit, o bjura zemë. Me e mi vilë të gjinë i lalëzit aty me 11 pishina edhe me detë. Në regullë, që ti e shre atë fare, vla. Po unë jam i smurë, ma, jam i smurë, me jam sot, jam nesës jam. Bravo. Ku që do meret me shnetin ti, ma. Bravo, ja ku mdole, o, në mandatin e tretë, zotri, më falë, t'ju bëj një pyetje, a e ndërtuam ne në fjerë për 3 muaj spitalin, vetëm për ty? Vetëm për mua. Në mandatin e tretë, ti do kesh ofertë speciale, 10% ullje për çdo operacion në tru që do bësh. Voto Partinë Socialiste dhe do fitosh. 10% ullje për në tru edhe 5% ullje po bërë kështu në vezore. Po që shkjo të bërë në tru? E, në bërë të një, ju flisti, budali që sa doni. Qa është kjo propagandë, qa është mërë kjo, e keni marë propagandë nga turqisht e keni përkëthy Shqipë, a keni turqë? O, një gjëmë, një gjëmë, mos i besomë, nuk ka, nuk mos i beso doktorit mrekullive mërë. Ka vetëm një doktor që i zgjidhë problemet, ha? Voto nëndën, i ke zgjidhë. Dëgjo Lestrin tënde këtu që të ka dashur të do gjithë jetën e qëri pranë popullit të thjeshtë. Lestria ka i lacë për çdo sëmundje. Mjalt, malit, freskët, lulesh, hudra, qep të njoma, rakit krapari, nuk të da zje, as zje. Voto numërin 6. Voto e numërin 6, ma si jeni në terezima, t'ju vitë tur, pika, pika. Po, fajnë e kemi neve dhe taksiratet i kemi ne, që edhe këto 4 vjetë tjera, një nga halvët e juja do hamë. Po, ulini ato gali gjandë në një, se në keni shpi vërreni. Po, s'kemi uj, ma burë. Ekni më maskareja të ju vitë turpë, ta dhe një me popë të tonë. Ekni më maskareja të ju. Voto 12. Ose, bopë si pikën e hajri. Voto 12.
E di që jeni lodhur gjithë javën me lajme, por këto që do të nishni tani janë më të mira, sepse janë pothuajse të vërteta. Ora Altina, bët vaksinën ju morë? E bëmë të gjithë. E, se kishtë arë kjo lista e medjas për vaksinë? E bërë ti? Si se bërë edhe unë, vetëm se më bëri për shtypje, të tëre bërni në kra, mua ma bëri në tula jo në mulaqe. Mos ta kanë gatruar, kanë bërë ato të tërbimit. Hajde më lere këto tani qatë tërbimit, se rëzisht e këti mu. Pëse më qajmë unë pitbulla? Unë shkoj e kapat e infermjeren, i bëj naftën, e ftoj për kafe e qoj e së qaroj në hotel. Hajde, një shër i mati. Hajde, fillojmë lebe, hajde se më bërë nervos tani. Gati. Për shëndetje të ndëruar të reshikues, mirë se erdhët në edicion informativ të lajmeve, me mua, unikun, sharmantin e klanit, tashmë të vaksinuar. Kalojmë me i lajmë nga mbretëria, unda nga jeta në moshën 100 vjeçare princi Filip, i lutemi redaksis të najgjej, kush e ka uruar ndonjëherë në Facebook princin Filip bëhet 100 vjeç, se me sa shof i pas ka funksionuar urimi në lojë dhe nebë. Raport. Si pas Europol, Shqipëria është burimi kryesor i kanabisit në Europë. Ja pra miq nga ky vend, po ikin të gjithë, me sa duket dhe kanabisi nuk do të ri më këtu te ne. Informacion, qeveria akuzohet për vjedhje të dhënash të qytetarve. Ajde, budalejnë, ajde. Ne po na vjedhin brekët, ju stresojni se na vodhe një numër telefoni. Showbiz. DJ i njohur David Geta zbulon të dashurën e ti 25 vjeçare, për të cilën la dhe gruan. Po pse mo derbard, pse bërë këtët, se këto të rejat zbëjnë do të azjast, as dy patates ti skuq do të ajo. Fushat, Rama shkon në gjami dhe heq këpucët para se të hy. O Altin, po ke ngaturar foto mo, kjo është kur nuk ishte zjedhje, që shkelte e kudo me këpucaj. Tani që ka zjedhe i heqë këpucët kjo. Hajtë se ndrojmë, ndrojmë. Ndroje. Pandemi. Kreu i OBSH-s parlajmëron fundi pandemisë është ende largë. O, të lutem tani e të prove tani fundi pandemisë largë. Ke një vit që thua, jo, javës tjetër, tani thua është largë. Ndaj e mëndje na dërbardë. Të lutem tani në napret fidansata në Itali, do shkojmë të takojmë. Qilë. Nesër pritët të fillojnë fluturimet nga aeroporti Kuksit. Të gjithë, si që jemi, në njërën dorë do mbajmë biletën, në dorën tjetër preshin. Kultur, ky që shikoni në foto është Konstantin Kristoforidi, një intelektual shqiptar të cilin do të kisha votuar me shumë knaqësi, po të ishte në listën e kandidatve me 25 prill. Nga unë, Shkumbini Galqo, miru pafshim, shihemi në edicionet të tjera. Sot në opinion pritet një përballje titanësh. Gilberti do të ketë në studion e tij kryeministrin Edi Rama. Është një moment historik në gazetarinë shqiptare. Do thuhen të vërteta që vetëm ai, i madhi Gilbert, mund t'ia nxjerrë të ftuarve. Ndiqeni. Mirë mbrëma të dashur shqiptarë, se keni ardhur në opinion nga unë Gilbert Ferziu, i vetmi moderator në Shqipëri që ka bisht në flok dhe ka flok mbi gjitha dinjitoze, ka dy ora originale, ka qorapet shkurta, do me thënë moderatori më këshu flak, do me thënë nga gjithë tjerët. Atëhere, ju falenderoj për duartërokitjet, për mikpritjet në shpitua që më shihni çdo të shtunë në darë, këtu në Kalifornia. Kisha vendosur, kisha bërë be me veten time, dhe për kokë mamas, që nuk ftoj më politikan, sepse ju ka ardhur njerëzve mu këtu. Me gjitha të, unë gjithmonë kam ftuar politikan me emër, dhe mbas zotit Majko, që është goxha i famshëm, vendosa që mos ftoj politikan. Por, kësaj radhe, vendosa të bëjë se vapë, sepse politikanët e famshëm gjithmonë marrin kohën e tyre, marrin kohë televizive, varet, kanë lekë, s'kanë lekë, kanë pushtet, s'kanë pushtet, duhet të mbështesim dhe këta që nuk i nxjerr njëri. Politikanët që kanë ftuar sot nuk ka shumë hapësirë televizive, nuk e kapin kamerat, nuk ka... dhe në dasme që ka shkuar i ftuar se ka kap kurrë i kameramani dasme. Madje as foto nuk ka, nuk e di.
Tani që po mendojmë ka një foto shumë të famshme dhe mendojmë që ajo foto e ka sjell fat, ajo e bërit famshem. Hajmë, gjithsesi, unë ja kam dhe një hapsir e kam ftuar sot, ndisht një insertin lutem të mërë i verse për këbet fjallë. More burë. Cili e, cili e. Bosha, bosha, bosha. O Sander, bosha, Sander. Bosha. O Sander, ti e drama, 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 ti e Aje serio, ahoj të shmëndu. Basha, merë për flamurin, merë! Merë se t'jem zot! Ja, ja është mundur e tiramës, të dofitojme! Mose hirë flamurin, flamurin të të jashtë! Jemi e flamurin! Mose hirë flamurin, i ka një me ignorant, i ka një me ignorant. O Sander, futu brënda, futu. Qa Sandri me basha, me basha, da shumë lejdës time! Nani, nani, nani! Basha, nani, nani! Basha! Përzi, si e si t'ka mund? Je fan se radhës ti? Po vla, po gërtheta i këshu, po t'ishte e dirama, këtu e ti që ato i bërte atina për jo. Po t'ishtës. A me shpiti. A me zemra. O t'vdesu për të mashka dit e mija, te dit më ka gjenur mua. Të tjetë atu të dira, po të vdesu për të vdesu. Kur, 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 Ne, ne. Ja tregoj u qenë! Jo, nuk ta jep tashu, flamuri... Pas 25-ës këta, s'ka! Po, mirë me tashin regull tashin, ik tashin dhe mi për vision, t'lutem shumë, falem, morëm veshje, do falem deri. Ma që ka dit e mija, ymër! Ymër! Ymër, ja! Ymër, du pes! Ymër, shkeni aje, mos e lani këte! Mos e lani që Lule, ti kem mirë? Më mishë dhe kaj si të presi, me flamur për dës, me lule, nuk dim që atë bëmë shumë. Vini i lashet në gjithë, më mos dini këshu nga shpia, më më shakemi. Së të përqenj lullet? Jo, ti vëmë bi flamurën. Po jo, më meri lullet se i bleva 20.000 lek i bleva për ty, si ka marrë për flamurën atyre. Ti vëmë bi flamurën, ti vëmë bi flamurën. Atëhere, ka ardhur që në orën 9 mëngjesit në klan, ka 12 orë që bën gjiro, këshu bën prova para pasyurës, të kishtë shumë emocion dalje për para Gilbert Fevziut, nuk mund dalësh për para Gil, mund të dalësh para Blendi Fevziut dhe të bësh qatë duash, para Gilbert Fevziut nuk ka. Që që ju lutem, me një duar trokitje modeste, mi mbrëma, Zoti Rama, mirë se vini. Kini, më të gjëmë e vëmëllë. Se lartë e poshtë në gjdo studio të kam më rejë që delë këshu, filon flet ti edhe i ndërpret moderatorin të ftuarit e tjerë që me mua nuk ka nga këto gjëra vla. Me mua u rezervoj të drejtën të ndërpres kur dua unë se është emision im. Në regull, në që ose do të flasësh më shumë, duhet pagua shlek, këtu paguaj monedha ari njërë. O si vajti kjo punë që Fevziu i vërtet mbeti për të shtu në ndarke, kurse një Fevzi i rem pa flok ka zaptuar gjithë javën. O shqyqyr o përëndi e madhe që e kuptoj iri, shqyqyr që e kuptoj iri. Qa të kanë bërë, ku të kanë kapur, si të kanë kapur, je i kapur, si je kapur? Nuk jam i kapur, jam i vogli fisit më. E kemi këshu respektojnë do të moshës, është më i madha i duket që i kanë rëmë flokët. Plus si është fiksuar Sandri me adi, përqenë më shumë, i duket ma aftaj shumë. Qa të bimë Sandri, me që i kanë puna Sandri? Atere, me njerë, filloj me politikës. Votën tim e ke, vetë më mas timë, dy votat. Vetëm, po të deshe, jo këshu në formë blerje vote, po pate i 100 euro se kam dy ndeshe të sigurta për djene të dakë. I dhe i 100 i bëj 600, a bëj s'ke di vlajo, se e mi këshu pa rogë, pa gjë. I merë blendi gjitha lege. Jo. Jo? Jo, dhe jo, ti ke marrë për parë nga 100 euro, pëse. Do keshë një euro më janë. Na ka djegur inder i gjithi edhe. Jo. Plus janë pak tifosë që kemë si shef bidrozin, e kupton? Këto lullin, jepi 100, a i tjep 200.
Po, po i dhe do 200, do t'javi 400. Po arrit e t'i bësh 300, ke 600 sigurta. Po si, ti them nami fjo i pak, një bë 5 jeshe. Se gjuni... Pja 300 që t'i me bë 8 5 jeshe. Se aji e ka njep një t'jap 2. E u gregu. Më falj, me qëra lafit e lulli... Do me thënë, në qoftë se ti, ati, i jep atë bishtin e flokëve, ai të sjell një bisht kali. Fal, me qëra fjala për Lulzim Bashën. Flasim bravo. Okej, në rregull. Lexovat e lista e patronazhistëve që ju patronazhoni Lulzim Bashën. Sa le ke paguar atë? Sa, ku janë mesazhet e fundit që keni shkëmbyer? Jo. I patronazhuari nuk paguhet. I patronazhuari merret me të mirë. Po si e patronazhon Lulin ti? Si kur flisni telefon çfarë orë flisni zakonisht? Çfarë thoni? Zakonisht aty nga ora 8:30 ai bëhet darkës apo mëngjesit? Darkës. Nga ora 8:30 darkës ai veç pijamat. Edhe bëhet gati për të futur në krevat. Edhe aty e do zërin tim. Si një nullë. Nga këto, biri në nësë. Dhe pastaj, jo, biri në nësë jo. Jemë? Po nuk ta them do të kodin. A, oke, mërë. Po është tamam password për gjumi. E kuptoj. Tak, tak, tak passwordi, dhe unë i digjoj gërhitjen, edhe pastaj mbyll telefon. E kuptoj. Ha, mërë, edhi rama, kur dhe marrë dhe njerë. Dhe erdi dita të vësh për dëm para, ti se u plak doktorës, e ti se sa një të isha 50 vjesë të shimë. E shifje të komfortit tjetin. Pastaj, patronazhimi tjetër është nga ora 9:30 kur i nxjerr gjumin, ai është problemi madh. Këtë pjesën e Sali Berishës bërë sikur se dëgjove këtë që thashu. Që po t'ishte Sali u dhe njerë 50 vjeç, mandatin e tretë e shikoj këshu me, jo me dulbi, me teleskopin e Galileo. Finde doktori. Për e se ma hape këtë, po, ku është Sali u? Që përën, ku është? Si ku është? Gjallës? Po, t'ishte kur uaj Sali u nga mbraba unë. Gjallës? Nga ty është shumë mirë, si do zoti vetë. Apo ka, apo është transformuar në Sali Digital. Sali, është ka të sako që me digitalitetin. Do mënë, është shpirti ti që fletë? Apo është ai vetë që shkruan? Ai vetë është. Le, doktori është si kokra e mollës, më na nga doktori. Më falni sekondë tash. Me qira fjalët e Saliu te Luli. Kam përshtypjen që kur bëni këto takime sekrete, jo me Luli, jo me Liken. Dëgjoj këtu. E para punës njëherë ti mos provokoj. Ora, unë nuk po provokoj. E para. O zotri, e dyta shikosh. E dyta se mos ai shikosh. Se ti këtu, dëgjoj. Ti këtu, dëgjoj këtu. Se ti konfliktin e vërtet, me fevziun e rem, e ke doktorin. Se zjeni i kujtë është doktorin. Në falë, ashtë një sekundë. Në rejë, mos më bëjmë mua këtu... Okej, në rekullë, në rekullë. Kam sa pjëtë që interesojmë... Mos bëjtë fortin këtu modi. Interesojmë... Po atë shkopin e, ke atë shkopin e fevziu që... Shkopin e kam unë dojnë, dhe gjokë të tita shtetë, ta shtetë, tërë përshë e pusho. Pusho! Pusho, kur fjetë për njështë. Po i them vetës. Se ka atë me 304 gardës, se t'ishe vetëm të tërgojë. Kam përshtypjen që kur bërni këto takimet, pa kamera, me Lulin, me këta këshu, se shkam i përshtypje, jo vetëm unë, po gjithë populli, ulleni aty, lozni PlayStation, lozni letra, bëni mua bet, pini verë të shtrenë këshu, ja fuzin e i cigare këshu për qef, kam përshtypjen që vetëm mua bet politikës bëni, mblideni aty, ohohohoho, e dilni pastaj thoni që e zgjidhëm krizën. Êshtë e vërteta bëja? E si s'te vjen tur? S'me vjen tur? Po t'kisha tur për të kërkoja njëzve nga i 100 euro shkojnë, që mirim që. Përgjigju po apo e, që ndodhë me të këto takimet e fshekta? Kur takojmë me Lulin, rrim për balë njëri tjetërit dhe shikojmë njëri tjetërit. E studioni tingullin e heshtjet? Jo e studioni, e shikojmë njëri tjetërit. Edhe flasim me sy. E që ndodhë për të? Flasim me sy. Edhe shikojni se shikojni a futin fundi, pa dhe bimë këshut besona i shkreni edhe. Se aji nuk flet dot. Nuk flet dot dhe flet me sy se ka doktorin këtej si hije. Doktori së shë aty, po hije në ka mua aty.
Po ka dhe tjetrin. Like. Po thua e emrin, më pëse. Se ke frikë mos të pret kraun Like, shke. Ke frikë mos të pret kraun Like? E ka këtej dhe ajo që më ndodhë gjithmonë... A ke frikë mos të pret kraun Like apo jo? Ajo që më ndodhë gjithmonë është që Like merë me njerë informacion klasifikuar dhe vjenë. Vjenë Like, direkt. Vjenë. Dhe aty, pastaj, Luli trash zërin. Me të burë Luli, e? Në regu. Qëndrimet qartë, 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 qëndrimet qartë. Ndarje me të shkuar. Ndryshimi po vjenë. Nuk ndryshon asnjëherë, nuk ndryshon. Më dëgjoj. Flasim për fushatën e Partisë Socialiste. Si quhen këto zgjedhje? Si e kanë ofkën çunat problematik që kishit fushatën e me që i kapën në parë? Si quhen këto radhë? Patronazhist pra. Patronazhist. Po. Kalem dhe pyetja radhës. Në qoftë se do kishe një ditë lekët tua, goxha lek, florin, diamante, gjëra në kasafort. Kujt do ja besoje çeltin e kasafortës që nuk ta pyet? Vetëm Fevziu të vërtet. Vetëm Fevziu të vërtet. Vërtet, le të marrë pyetjen. Fal, se është e thellë. Vetëm Fevziu të vërtet. Kujt do ja le çeltin? Kasafortën do ta li aty, Chelsea do ta fshija. Se më bëj. Çelti po them, çelti kujt do ja besoje? Se... Siknuri Benametit apo Ilir Beçajt? Që ka ke, ke su pa merak ista prek, po i le Chelsea. Edhe je? Kujt do ja jepje Chelsea? Dhe kasafortës tënde, Gjiknurit, Benametajt, apo Ilir Beçajt? Që e ke pa merak se prek njëri, sapi. Jo, du, ti provokator. Po, unë atë punë e gazetarje, mi tashin dhe investikojnë, pak tashin. Ti vetëm gazetar nuk je. Po, qaja mu? Ti si e gazetar. Po, ti edhe ti si e intervistuar, se nuk përgjigje. Ti i kapu nga veset. Vesi i basteve të ka bërë që nuk arin dot. Nuk arin dot as të fshesh. Aty e ke mundjen. Lek, lek, lek. Kasaforta, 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 që? Kasaforta, po të them dhe njërë tjetër, është e jotja, qërësi në arrojti se e merë vërë se ku do jetë. Zoti Rama, dua një përgjigje të sinqert për gjithë popullin shqiptar, jo për mua. Nga njëshit deri te dhjeta, sinqerisht, sa miliard euro ke? Nga njëshit e dhjeta. Si vjen të? Si s'me vjen të turp. Po ty si s'vjen të turp, s'ta i tregon sa ke, ha, na funë. Ti pse zgjen turp se thua sa ke? I keni bërë, ti si keni bërë këto miliarda apo jo? Si kemi bërë? Po si ke bërë ti, ku ka uskam çimi? Jo, jo, më jo. I keni bërë këto miliarda sikur janë ato çimet e bishtit tënd që ke sa duhet. Po jeni vetë apo jo? Në rregull, çdo të përgjigjesh. Jeni vetë. Më kanë thënë kanë burime të sigurta që keni filluar mësoni gjuhën bangladeshçe. Se po e mësoni, do i kërkoni votën nga që po ikin shqiptarët? Ha? Shiko, ti bëj kujdes, se të vjen një nga Bangladeshi këtu. Dhe që do në bëj? Edhe i ofron Sandrit humor që smeret vesh, po me më pak lek. Dole ti, ike. Zoti Rama. A ke një pyetje konstruktive? Kam pyetje konstruktive, sinqerisht. A do flasësh me për popullin këtu? Po, se këtu kemi ardhur për njerëzit, nuk kemi ardhur për ty. Për popullin, popullin, për shembull pyet. Ore çaj, ore çaj ke ato çorape? Janë çorape sportive, kështu se vetëm ti do, vetëm ti pik mod. Si ke vetë xhaketë tuta? Ato çorape? Ato çorape kanë qenë kuqe zi. Ty qafën e kuqe çorapes ta ka marr Fevziu. Një pyetje që ma kanë dërguar Facebook apo? Ata kanë marr, çiko. Jo, nuk ma ka marr. Kështu kanë qenë janë originale se hoqa fare ti çiko. Jan kështu. Po na më hequn çe. Ishte, ishte kut. Isha vasi kam grisura. Urdhro, na sikat. Ja. Çorape tamam. E shiko, kthe nga kamera. Çfarë kthe nga kamera? Me vrim. Po me vrim, mi në rep. Po jemi alegri, fuga jemi gazetarë. Jemi gazetarë. Ty vrimat nuk të ndajnë. Nuk të ndajnë. Si që ke dalti nga vrima fesit, do gishti dalti nga vrima qërave. E gishti nuk më vrima. Të lumë goja, kam 35 dashtore. Bënë bën dhe si gishti mathi, ti e gishti vogër. Gishti mathi shfevziu. Të ka hyrë fevziu brënda në këpucë. Një pjetje që se të popullin shumë. Një pjetje që u të shmën popullin. Ore, që shkjo, që e këpucë janë to që u vishkan pa u zgjithë, nësë që janë to. Po që e ke lëkur janë ato, apo ja falë? Ore, më vune veremin. Puso! Kushtë se i thash burgu të hapur për kokë të plakit dhe më të gjithë edhe.
një pyetje që shqetëson popullin vërtet. Pse nuk rruhesh më buri dheut? Pse nuk rruhesh më? Po, ku leti me Fevziu në brisja që t'gjej unë? Okej, okay, një pyetje flesh. Ku leti e pa, ore qika, ore qa bëni, më qa bëni? Ore i bini me brisk vetës komplet që shkër, ju shkërqen tulla, ju shkërqen faqet, shu qa i bëni? Ore, ne me brisk, ne me brisk me makinë. Ore, zgjendot brisk në Tiranë, ditja po jo. Se janë dy Fevzi që... Janë dy Fevzi kanë mbledh gjithë brisket e Tiranës. Zoti Rama. E kërkon dhe llogari pastaj. Kam një pyetje që nuk dua ta marr për test, meri po deshet, po deshet merri edhe për test, nuk ka problem. I kam thënë burgut hapu. Çfarë droge pi? Shumë është plurg nga qumshi grenzave. Që e kam grenzat ka një loj qumshi që bëhet plur edhe e thith, po jo me hund, me vesh. Thirë Monikën këtu. Thirë Monikën. Mbaje fort këtu. Mbaje fort me pytje, me presion, me provokime. Jepi filxhanin. Ajo do pi kafen dhe nga gjitha jo nxehtësi që do t'i krijosh ti me presionin tënd, do lëri këtu në buzën e filxhanit qumësht. Ty do duket sigurisht të shkum, po në fakt është qumësh grenzash. Qa droge pike pjallon, nuk mora vesh asi lafsha të përshë. E, më falë. Bëjmë një pyetje kështu. Ka dhe grenca tjera. Bëjmë le grenca. Ka dhe grenca tjera. Kam një pyetje. Ka dhe grenca tjera. O zot, ka dhe grenca tjera, s'po them të kapësh Fevziu kur nuk i shkon Luli në emision. E ke parë një doktor i mrekullive? Është i televizionit. Ore ç'është? Ore le mos u kalose. Te spitali që bën. 1 minutë më njëri. Do i thuash Erdogani se është televizion turk. Thuaj Erdogani na fjalë atë doktorin mrekullive, doktori Fierit. Se shihet, çon kështu direkt, për zotin. Mos u kruaj? Mos u kruaj? Jo, nuk kruaj, nuk kruaj. Më dëgjo tash, dëgjo. Mos u kruaj. Dëgjo këtu, e para një herë. Po të lutem se kam pasur një herë. E para një herë, mos u kruaj se ty të ndjek ai doktor jo dhe i Fevziut. S'ka doktor tjetër mrekullish? S'ka doktor tjetër mrekullish? Se ta kput qafën ai. Ai që më thej që po të ishte i ri, pa i dhe tani, ti që bën ju të dy apo? Çaj bëj. Jo, ju i bëri ato që stuhet, po a i që e bëri? Zoti Rama, e kam pasur gjithmonë ëndër. Ore, kujdes se po të shkojnë mikrofoni poshtë. Nuk ka problem, le të bjerin e të sëmës të vej, po të gjotë pjetje. Ore, po e shishin shiku vajti mikrofoni, do të marrin në i zhurëm tjetër aty poshtë. Edhe ajeti pasaj të digjojmë ne. Hajde një, nare këmë. Hajde regulloj mikrofonin më. Pyetja e radhës. E kam pas gjithë jetën fiksim, që kur e kam parë për herë të parë, kam pas ëndër, të dy bashku në ti një ditë, kur të duash të zgjidhësh ditën, do ishte mirë tashi që nuk ka njerëz në plazh, të dalin njerëz që nuk do të dy në plazh lakurisë. Ku liso fare ti, ti lësojmë kravatat shumë, ta bëjmë 0%. Për zotin, e kam fiksim. Bëhet? Po shifesh ti nuk do më burë. Po shifesh ti nuda më. Po ti i kolarisur, e i ruar, e i gjelosur, e i firmosur, e ti bezi shifesh me sy, imagino nuda, po qaj? Jemi bukur që undi, e? Ti nuda... Unë ja fejuar në ndërë, më. Jo. Ti nuda... Jesja e shkopi që ke ndorë, për pa shkëllqim. Kështu që qatë darim nuk të bashkën? Në regu. Si në regu? Në regu, më shifem nuk të shifem, ti e di. Se ti më ke parë e 26 dherë dhe e ti e ke kështu të qatë. Në regu, zoti Rama, pjotja e radhës.
Unë po të kisha parë ty 26 herë, do e kisha mjekrën deri këtu. Pyetja e radhës. Një ditë do lodheni dhe do e dorëzoni Partinë Socialiste, apo jo? Kur? Do lëni? Kur? Kur. Vë, vë, vë. E ti si, jepë si Berisha 2013, dhe kështë do i kërmisë dhe 2100 në më burinë. Po më po hajde, mirë do. Nuk do... Kur ta dorëzoni Partinë? Jo, t'jemi të qartë. Nuk do lodhem kur. Jo, nuk po them ti do lodheni. Kur të vendosni që... A, pra. Të largoheni. Po jo, mos bëj provokime këtu. Mos bëj provokime këtu. Po dakor, kur se të vini ti. Dhe ti dhe IFFZ-u tjetër bëni si Asnjanës, po jeni ca provokator. Jeni të kapur. E ju ka bërë Sandri, di si ju ka bërë Sandri. Jemi të kapur. E di si ju ka bërë Sandri. Na ka bërë. Na ka bërë milionera, na ka bërë. Me djesë të ballit. Nuk i bie njeriu të qafë. Në rregull? Ja kështu. Milioner... Ja kështu. Ja kështu po si. Milioner që rri kërkon nga 100 euro kush vjen studio. I duan për bigjozva. Lekëtarok i sem shpinë. A, pse lekëtarokët i çon shpinë? Po ku ka bigjozi që çon lekëtarokët shpinë? Nëse. Nga këta të rinjtë e PS-s, kur të largohen ju, cili do e linë partinë? Për shembull, Erjon Veliajt, Ogerta Masirdiut, apo Luleta Bozos, që të përcjellin brezat e rinjtë, domethënë. Kjo do varet nga kush do marri PD-n mbas këtyre zgjedhjeve, Fevziu i Rrem apo ti Fevziu i vërtet. Se po ta marrësh ti, duhet tjetër profil kundështari, po ta marri Fevziu i Rrem, duhet tjetër profil kundështari. E kuptoj. Çfarë kupton? Zoti Rama. Kupton. Se paske ndar akoma ku idealisht. Tani Aleksandri Mar. Ore ti do futesh për leadershipin e PD-s kur të humbi Luli? Absolutisht, nuk kam lidhje fare hiç. Se po të shikoja me vëmendje, mos i bën me të bardh vezësh këto flokët ti që të shkëlqen. Jo, i bëj me xhel. Ça xheli? Të ngeli mend atë flokët e mia plan, prandaj ke 12 vjet se i kapelen. 12 vjet si ke 12 në kokë, se të kanë flokët e bërna. Se 28 vjet ke pas flokë. Ke gjithë i babajin, keni pas logës i me të begara me të pasi, zjasi të tejnit nga krau këti. Pa edhe, të shkon gjua të këtë në mbala. Na, bishti këtu të zdesë nga i nati. Jo, sigur ti të lirosh bishtin. Ti këthesh, ti nxjerrësh flokët këtej, ti fuzësh i verë, ti bësh si Trumpi, edhe e merë PD-n me njëherë. Tani, më falë sekund, pyetja e fundit. Aleksandri Madh i Maqedonisë vdiq. Dhe mbas Aleksandrit të Madh Maqedonisë erdhi Aleksandri i Madh i Klan TV-s. E kupton ti? Po këtu deshe të dalësh më. Po kaq. Dëgjoj. Zoti Frangaj. Po kaq kokrë servili e më. Si e nxora që të marrë një bonus të fund në muajt më. Po kaq kokrë servili e më. Po bën buri kështu për 100 euro më. Për 100 euro më. Më falj, doja të dilja tjetër ku... Ja, ku përfundon Bastaxhiu, Aleksandri Madhi Maqedonisë. O, Skënder B, o, Skënder B. Edhe erdi Aleksandri Madhi. O, Skënder B. Erdi Aleksandri Madhi të erdo dhe nëve turke. Të gjitha që të përmënda kanë vdekur. Nuk ka burat pa vdekshem. Dhe ti, largo zot, kur duash, kur ta ketë shtura përmëndia... O, e ti shqif mos desi Sandri, se e disin përfundon dhe. Jo. Të fasë të goja, më. E di ku përfundon ti. Ku vdes Sandri. E di si bësh ti. Ku di kua do vdes i Sandri. E di si bësh ti, apo? Ku di kua do vdes Sandri. Ti bësh si... Ka me dorë, zhe me dorë. Zhe me dorë, që do vdes i Sandri. Zhe se ta zura unë, zhe se ta zura unë. Zhe të tashtë... Tani, ku në ndrosh jetë, largo zo, socialistës sigurisht do të bëjnë një skulptur madhështore se ke qenë figura e tyre mistori këtër tashi. Ju si preferoni t'ja bëjnë skulpturën? Me parzmorë si Skënderbeu, këshu me poture me atlete, apo nudo? Po pyti është këmë? Pyti është, që ka? Nudo për nudo, nudo! Nudo e do? Po! A ka është ashtu? Nudo! Si ato! Skulpturat greke, skulpturat romake, skulpturat e vjetra, pa tjetër, skulpturat legendare, po ti... Po isha Allah sa fëllishtje, ke parat e t'ju Cezarit, kështë këshu. Jo. Parat e Davidit, kështë këshu. Jo, po. Isha Allah, në nderon pak si fisi lirë që jemi. Një minute, fili pak këlltukun, ju kemi ftuar një falxore, t'ju shikoj Filxhanin, isha Allah ju dhe Filxhanin më barë. E famë që a Lushi, hajde e zme zëmre vlajt, hajde tu. Glika mu, glika, glika, glika mu, otis glina, glika mu, otis glina, glika mu. Lushi, unë këtu, e njekë të është kërë ministri,
Shukshu. Edi Rama, si me grusht se ka bezi dorën. Ta prish lushe jote? Merja filxanin. Merja filxanin. Na, si na ta afrojt vaj aty. Ulu, shkoj aty. Ato afrojt. Të vdesëm për ty i gjithë që më keqen gjithë ma. Ulu. Lusho, si e keni kryetarën në shëgjatës? Mirë, ma mirë. Mashallah. Shikoj se inshallah i del mbarse mos u mbet datën 25 lëname na u hap kosto. Tash zemra e ke pir? Mirë kryetari i shoqatës. Mirë, më mirë. Shifë shkruaj lushin. Do ti mos e si e ti, është Monika kryetari i shoqatës Falxhorëve. Çe që ajo vjen anës mu? Ashtu ë. Po, unë jam nona Krimit. Lushi, jemi drejtim se ka 2 orë do aman, se kemi gjëra të tjera për të bërë. Tash zemra ime. Filxhanit ka dalë për mashallah. E ke plak të kuq, po. Zjarë kuq. Tash. Ej valla. Ke 4 persona që t'ja vëm pas. 4. Po, 3 meshkë dhe 1 femër. Tash jesh një me S, një me L, një me I dhe një me M. Jo, janë, në fakt janë 2 me L. Që jo mirë se I është L. Dëgjo, kush më del shpirti. Tash të janë vu dhe të janë bo hal në sy. Si i themi ne të janë bo si bolla shpis. Po ti mos e vri mendjen, se me shpirtin tënd, me zëvërën tënd dhe me shpirtin tënd artistik që ke, çiltërsia që të karakterizon do të mundosh. Tash. Ha, moj Lushi, ha. Iqe më duhet i, oj. Do të shkë, iqe. Zëmra ime. Dëgjoj Lushi. Të del numri 78. Zëmra ime, mandatin e tretë. Më del nga Vermoshi në Konispol. Shqiprin do ta bësh me autostrada. Do bëjnë gjitha portet më të bukura me zeun që ka, vetëm në Shqipëri do bëjnë. Dhe dëgjoj, më del që do dalin puse nafte zëmra ime. Roskovec, Zharsh, Strum, Marinës, Çajan këto do plasin puse të naftës. Ai, për mashallah. Më del krye lart, më del me një posturë kështu. Ke pretendenca për të bërë lider BE-je. Ja, ma thot Filxhan. Dëgjoj, çka janë gjitha këto, Greqia, Serbia, Kosova, ne kemi tonën, ne kemi vëllezër. Dëgjoj, do vinë të të marrin vend. Të gjitha vendet e rajonit Ballkanit do bësh lider. Mbaj mend. Dhe BE-ja thot Filxhani, do të kërkoj. Do të kërkoj gjithë shqiptarët. Po ti do ja bësh me qenë ndoj mbushësh me para, me lek, me flori, me të gjitha dhe nuk do kemi nevojë. Do na lusin, do bëjmë ne kapadajun. Do vi ditë ama thot Filxhani, ja. Për sy kur të çaj sot e ballet se syt janë pasqyra shpirtit. Ja pasqyra shpirtit. Ja pasqyra shpirtit. Çelsi na rroi. Të doli një Filxhani, të qesh i buta. Çelsi na rroi. Do vrosh zemra të sa të tjetë, a? Po e ngro Lushi këtu më çketi more. Dijo, se ju ka inat ju vë. Jeni kazan dhe ka të drejtë. Se edhe për mua kishe nxjerr atje, kishe të folur. Lushi, çkeni rali të ambu. Jepja para të cekë që e përgatitur që më thejka mëri porësit veçan për e ministrit. Gjo Lushi ta. Deri me 25 pril. Ka bërë Lushi një nus. Gjo Lushi. Do ta fusësht e kena tjerja poshtë. Deri në datë 25 do ta mbash. Poshtë. Po, kujdes mos ta apet kom që atë qpon a bëna tanë. Do ta mbash poshtë. Në datën 25 do mbaroj zgjedhjet, në orën 12 të natës kur të duash do ta hedhësh në një lumë të rrjetshëm. Ti te lanë, ti duash ti. Idhe që ti marrë të tëra të liga, dëgjona? Edhe pas 25-s, të lutem shumë, pas 25-s zemra ime ti më del i qet, i relaksuar, më del me fitore kështu pa diskutim. Edhe ç'është më e rëndësishme? Do bësh një pikturë të suksesshme zemra ime. Natyr, po po, natyr Lushi. Ekspresioniste që e ke ti që të karakterizon. Po u gati se ti do pikturohesh, po u gati. U me që ma kujtove, dëgjoj, ke që e motra. Ta ketë Lushi se kam një gjak të shpia këshu me bloqe, modest, jo si a i jote, ta kem një kujtip se si bërë. Ke që e Lushi. Qa duash një lullet, qa duash, mos e vrimënë, ta kem kujtip se si bërë. Pa, ta shëj mirë, për që sa të kanë bajt me buhë 4 vjetë shkollë të lartë. Lere, se artisti i vjen frumzimi, qketi. Se të ishtë Lushi, ose vri më ndirë. Qa s'kejnë gjurë? Gjeci, qa kotë. Që nga këto shi ti nga 800 euro? Mo marë më të shi, mos e nga cmo, lëre. Që u bëra këshu, që a bërë dhe unë këshu? Bëra të mi. Qyqa, qyqa, djeli! Fevziu i rem. Kjo është gjithë ajo që i shkëlqen në bisupe, Fevziu. Gjithë ajo që... Tulla i reflektorë! Si djeli! Fevziu i vërtet. Je dakorta? Tani, gje, aje shkop, aje raket.
Edhe me atë bishtin si val deti. Zoti Rama, të lutem, jemi detyruar ta mbyllim se kemi të ftuar më drejtësisht, është myslimurizim mbas jush. Ja ka një. Shkruma çike Tirana ta kem pushim keqën motra. Artist. Me që çik të lutem. Zoti Rama, me që do mbyllim emisionin, kam dy favore për t'ju kërkuar. E para të bëjmë një selfie në Instagram bashkë. Ta herë. Unë me ty më të shmarë atë. Se me mua s'do të kishë. Me ty dua. Ta shtjale më të bërë të bërë. Me ty dua që të bëjë selfie me këtë. Me mua, do me mua. Bëjë selfie me këtë. Ja të tre bashkë, ajde të tre bashkë. Aman, të kishë e bërë. Ajde të bëjë selfie. Ajde të bëjë. Tani, do nga bësh një jetë qefin gjithë shqiptarve, do marrë një Erdoganin telefon për fiksim. Sa t'i femi njerë, merhaba, zotë Erdogan, si e. Jo, do. Ti po kruhe shumë. Po kruhe shumë. Po të kruhe më sa të punë ka mu. Qiko, jo, po më zjatë ndryshe, ndrije këtë vërdorën këtu. Ja, me. Vërdorën këtu. Ti ndrije këtë këshu dhe jemi i gjatë, ja. Ke që lushim ose vrim antje se kjo më i gjatë nga qesh nuk bëhet. Mos u kruhe. Zoja, zotrin. Mos u kruhe. Iste lushi. E ftuara kryesore sot me speciale, gjithashtu ishte dhe ky djalë i që do të bëhet kandidat për deputet të Partisë Socialiste, zoti Edi Rama. Faleminderit nga Gjergj Beçeziu, zoti e bekon Shqipërinë. Të dali ku dali, natën e mirë, unë ju dua fort të gjithëve. Ka politikan fuqa thon, unë ju dua me shpirt, me shpirt, me shpirt. Natën e mirë, faleminderit. Në fakt është shumë interesant, do të ftojmë të kemi një... Skandal! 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 Skandal e pa tolerut me fara Marina Tentme, për më. Ushtar Selimi. Po falj, ti ka mund të piti, a kupton të pina kanë të bulu, më të bulu antë dhe mu. Qa ndodhe mo? Më kanë të bulu me. Qa të kanë të bulu mo, qa? Më kanë të bulu me të e, një do, Marina, të unë nuk ta kam thonë herë për të nere, të unë këtu fundem edhe nuk ti them dërat. Unë jam i dy punëtuar. Që do të thotë? Që do të thotë, unë punoj edhe në Morin, atje në Kufi natën, kur të ditën, jam këtu, një tip, po themi të pionit, një tip tutori, një tip tutori njerëzit, e këpëton? Ti do më thonë një nga ta patronazhistët? Ha! E pa të këtë zbulu dhe ti, e? Sa po e zbulove? Unë jam patronazhist, pa tjetër, po nuk jam patronazhist, do të një do. Unë jam patronazhist vipat. Që do të thuash me? Kam pa, kam surveuar dhe kam patronatuar vipa. Për shembull, ko ke patronazhuar? Për shembull, kam patronatuar, ti ta marrin vetë në ti, nuk e dini këta. Kam, po, ty të kam patronatuar. Dy mor dashtë nordiko. O, si? Dashtë nordiko. Unë jam patronatit një jotë mërë. Dhe që të rezultoj? Jo vetë me kam patronatuar, po edhe... Këngën ti bananja e ka frymëdim nga unë. O, shka e sinë, si të më qartë. Të të tregoj. Kam të një ditë duke patronatuar datënorin. Po. Pra, i ta unë me datënorin. Po. Edhe tikoja datënorin. Po, e kuptam. Pra, unë me datënorin tikoja... Dëmë tonë, unë me datënorin tikoja datënorin. Po. Datënori jetë, unë me datënorin jetë nga mraba. Po pëse në... Datënori jetë... Po pëse e ndiqe, pëse? Po e ndinë nga për ta patronatuar, pra. Po e vekurishe me dashurën të ndëma. Po e ki ta marë, e ki ta pagu, datënorin. Ati thënë, rime dhe me këti puna ime, dhe... Duke ndjek datënori nga mrama, kela në banane, rëfkita. Po? Tam ka dhimë të mukë të du. E, kuptoj! E mora me shumë shumëja dhe me gjesët, ka dhimë. Prej aty e ju frëmë du dhe bërja të këngën kujdet të rëtket të bananja. Po ta një që pabesueshme, po hajtë, e zëmë. Po të më të pabesueshme. E zëmë që është e vërtet, ndoj një vip tjetër. Po, këndjekur? Po, kam patronatuar Spartak në delen. Vërtet? Po, Spartak në delen, edhe disë atë grupin e vetë anglo-teknit. Anglo... Si anglo-tektit. A njërë anglo... Që do të thot jeshtë? Anglo-tektit me... Po që do të thot? Po të njërët pra me kulturë të aty në vëndeve andej. Anglo-sakson. Ha? Anglo-sakson. Po të të etni... Që të rimendi aty? Ja, të të rimendi aty. E të rëti? Po të djallëtuar të jetë, me jetë. Me djallëtuar të jetë. Dhe qëfar... Qëfar do të nësuar? Nuk më
zoni një dën tjetër, ti ne tipi themi i rrjedhur, i pjerdhur, i... Ma vetë për. Ja, ja, kontrolloj gojen, këtu jenë program serios, të lejoj kështu. Ky program serios, ne? Tu të të po bëni, u të në të zi tjerë. Jo, të po bëni. Po, që kem djekur në një VIP tjetër. Po, kam djekur një tift VIP-at. Ha? Një tift, janë dë, burë e gru. Qift, janë VIP-a, janë kjora, apo? Janë deri diku të njohur, ba. Po, të gjohë, për shtarë dhe limin, të gjohë, nëse janë deri diku, mos në isu i fare se s'na interesohi. Ja, për të të themu në të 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 unë erdha deri këtu. Haj, do të thua. A unë e ka, kjo gota, e këti tiftit pra, kjo gota, motra këtaj, punon në një televizion rival me klanë. Ty të të vitë tur, kaj të them. Vitë që amë ke përgjuar muati, mo. Te u e ti vetëm ti ke motër, ti punon në tjera. Po, vetëm unë kanë motër prezentuar. E, më mija, mija, ti ka, ti nuk thunë të tyrë ti të kam përdu vetëm unë. Se? Te mund t'kinë të përdu në e tjetër. Edhe? Po jam atë të unë e rujnë sekretin. Il, il, edhe në italisë duhet il sekretjo e... e të gurë. Po, il sekretjo e të gurë të konë mi. Po, shumë. Edhe, edhe, po nuk i tregoj të nërë. Po qa, ha, nuk i tregoj, jo, nuk i tregoj. Nuk dojtë të më dhjithë të tyre. Po, da japë unë më lehen për mua, ha, thua. Jo, teko, unë nuk kam dhëtë njërë të tregoj të ti i lanë dëmbët nga 4 herë të donatë. Nuk e them të unë, nuk kam të them. Po, e të prangë. Jo, nuk po të proj. Pa të nuk kam të një them njërëtme të ti dhe 4 vetat. I merë 4 vetat, i dhe të dytë atje dhe rikëton të ditë natë. I bitë është në këpare mua, ma. De? A je i bitë është në këpare mua. Ti më një, a i merë 4 vetat në divet për bërë matë. Tani u exagerua, pa. A, po mirë, a u e në dëru, mirë, tregoj të këto të ti. Kur ju humit telekomanda në pje, mamen? Po, në bajmë. Ti u rotullut në për të pje, ti batë me burin të atë, tiki, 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 nuk e gjenë. Nuk e gjenë, nuk e gjenë, nuk e gjenë. E mamen, ku e dete telekomanda? A, ta shojmë. Ti të fut e mjekra burit, ti të fut e të me. U shtarë të limit. Ja, ja, pët, pët, këmaru. Te u fut e ti dete telekomanda në dollën atje lavatrin të frigoriferat. Se i vinë fund gjithatë. Kitin humur, me kitin humur. Mjekra manë, aty të këngë, kitin humur. Fantazia jo të një për të dëshiruar, po, ushtarë se limit. Ma të them të të vatë të viljet në këto donat e tjera. Okej, okay, sa lek do të... Sa lek do të amdullu shgojën. Me lek do me më amdullu shgojën, e? Po. Ti jeni botë, tonë, vetëm me... Se këshu jeni ju, veç me lek. I bleni votat me lek, me të boni këtëme. Sa lek do të amdullu shgojën, qa do? Nuk duat një dë, dua, unë, po jo, le. Ate e di që jo. He? Ate e di që jo. Tëmi. Të jo, të jo. A do ushime? Ta kam unë. A do ushime? Unë time, jo, kam hongër. Po jo, me të ty shko, kom menja për ketë me. Jo, në asë një mënyrë. Po, po, je drejt një, dejtanti, dejtanti. Po, që e urë? Unë duën vetëm një dë. Vetëm të prezentoj numrin e radhët. Po, a falë prezentoj. Da dhja që fillim të kësha dhe në të të mbyllë gojen, po prezentoj. Po, shë bravo. Të da, o të, falë, falë, marë e tek me kujtë. Të ndëruar donja dhe dotri, me tekstin e Jorgu Papintit dhe me mudikën e pëtim taratit, juftojmë të ndjekim një miting të partit Lëvindja Socialiste për integrim. Bravo! E? Falem të e shumë, Marina, në rëpapti. Në rëpapti. Prizi, Brisej Dasheaj! Përshëndetje gjithve. Sot kam tre falenderime për të bërë. Në radhë parë, dua t'ju falenderoj juve. Për këto dua trokitje kaq të mëdha që na keni dhënë sot. Por sot jemi ne ata që duhet duar trokasin për ju. Faleminderit. Do të ndaj me ju një sekretimin, po ja dhe nda, ku që ndronë problemi këto? Tani, unë mund të isha një nga emigrantet e radhës në Amerikë, por ja që nuk jam, sepse ishte pikërisht Mona, ajo që më ndaloj, më kapi dorën edhe më tha Bris, ti do të qëndrosh këtu me ne, ti do të qëndrosh për Shqipërinë që është shtëpia e shqiptarëve. Tani,
Si shumë të tjerë, unë mund t'isha në Amerikë duke larë pjatat, duke punuar pastruse, duke larë haletet huajve, por jam këtu me një ideal, me një ideal që ky vend ka për të bërë. Dhe ku ka më mirë se sa me Monën? Vendi do bëhet vetëm me Monën. Vendi do bëhet vetëm me LSI-n. Dhe falënderimi i tretë, sigurisht, shkon për të gjithë ju që në datën 25 prill do votoni për mua, do votoni për Shqiprinë, do votoni për numrin 6, do votoni për Shqiprinë, për shtëpinë e shqiptarëve. Votoni! Nga problemi këtu? Ka disa kohë që politika është bërë tema kryesore e bisedave të të gjithëve. Ku do flitet për kandidat, për parti, për vota e të tjera si këto. E si pasionant që jemi, këto biseda janë futur edhe në dhomën e pasionit e kanë fjalën për dhomën e gjumit. Ju e mbani mend Gjinon dhe Lolën. Shikoni dhe dëgjoni se çfarë do të ndodhë sonte me ta. Jo drejtor për kokë të nënës, jo se kam... Për zoti se kam votua, unë votova atë që mëse ti. Jo, drejtor, qafësha nonën asier. Gjino. Asier, nuk ka ashu. Gjino, që ke mu zemër që gërtet, kështu që ke? Që ke? Që ke mu shpje, që ka ndohë? O, zoti, mo, që kam pa, unë, që kanë pasu të mi, shive zemër, shive zemër. Që ke mu? Qyqa! Që të thu, mu zemër, që të thu, që ke? Pashi, ondër, që si jam boqull, ndjerë s'ka qafa. What, mersh, në që kemë, në s'kete vratu? Pashi ondër, tashi. Si kur po votoja atë që kam qef unë të fitoj. Jo atë që nga tha drejtori. Seriozisht e kemë zemër? Po pse e kemi ka shtiklet, mu, që ke? Shhh, mi se mund të kemi përgjusë në shpimoj, mund të kemi përgjusë në shpimoj. Asë që bëhet fjallë, drejtor, që do votojën atë që the. Asë që bëhet fjallë, do votoj vetëm Parti Socialiste. O zemër, po e te pronë, seriozisht po e te pronë. Po të shkimo, që kjeti një, për këtë do të votosh ti? Për Partinë Socialiste! Po pra të votohë, më zemër, që kjeti që bësh këshu? Pra të votohë! Po pra të nga tha drejtorin e të votohëm direkt për Partinë Socialiste, se po nuk votohëm në Partinë Socialiste, i kam gjithë ka puna. Ore, një sekundë, pse nuk bësh i zgjuar, gjithë jetën këshu do mbetesh? Pse? Voto për atë që do ti të votosh. Drejtorit, thuaj, votova për atë tëndin. Jore, ku shumë tash të për... Asë që bët fjallë, asë që bët fjallë! Se të në venë se mund të ketë për gjusë, po të them dhe jërë tjetër e diti që në qofë se votoja i nga ka thëneve. Nëse marrë veshta, nëse marrë veshtë që nga një nga stafi petagogjik, mësus presor ka votu për Partinë Demokratike, të gjithë do ikni nga puna. Ha, kjo do ndodhi nëse fiton prap Partia Socialiste. Se po fitoj Partia Demokratike, nuk do jetë mua i drejtor, mo zemër. Jore, ku i gje gjithë të men ti po pusho se po na një gjënë knekat për gjuzi me gosë. Ure, po te mund, po e fitoj Partia Demokratike, ne kemë përdal gjithë në protese, janë gati këto Partis Demokratike për më u futë në punë. Po s'ma me kur status i profesor gjografie se... Nuk këtë diqë, boj! Profesor Menanti, do me thënë, kush do parti fitoj, ti prap pa pun do ngelesh! Me 99% po. Me 99% po. Po si su boni her i zjut një të ntate, si su boni her i zjut? Jo, tashi të lutem shumë, nëse jam gjume dhe po bërtas në gjotë, të lutem më thirë se... Asi gjo nuk ka, asi gjo! Qofë se filloj bërtas në i gjonë ndër të lutë e më zjot direkta. Tani, a je gati? Kush është mali më i lartë të Shqipëri? Jam përgatit. Korabi është me 2751 metra. Gabim, nuk të pranoj më pa prindin. Shumë gabim. Mali më i lartë është mali i korabit bashkë me Edi Ramën Sipër, që është 2754 metra. Fli, flingo, fli. Daj, gani. Politika ka përfshirë edhe familjit e çiftit Sibora dhe Valter.
madje në këtë familje, situata është më komplekse. Shikojeni dhe do ta kuptoni vetë pse. Kam një sikletë o zemër. Kam shumë sikletë, tani sa më shumë afrohen këto zgjedhje, aq më shumë kap sikletë dhe stresi që a do i marri babi të gjitha votat e nevojshme që të bëhet deputet. Babi jot ka marr derën dorë dhe ka hyrë malit me spatë, po çaj të thonë, leshka për të marrë. O zemër, zemër, të lutem. Sa siguri ke ti që këto shokët e tu do votojnë babin tim? E kam sigurinë rreth zeros. Po çite ka, un po luboj me shokët e mi që të votojnë PS-n, ti thu vjerrin tim. Çaj të thonë. Ore, jeni tereziti mo. Ua, po ti nuk do votosh vjerrin tënd? Nuk do votosh babin tim ti? Absolutisht jam. Un kam lidhje gjenetike me PS-n, çaj të thonë. Kur e në Tereziti, po tallesh me mua tani apo çfarë thua? Edhe herë, ishe venat këtu, në gjakun ti mund të lexosh PS në vena. Në vena, është gjak, është gjenetika ajo. Jo për vjerrin, po për fëmin ton ti ishte mbar, thoshte babi, babi, voto për dën, jo më PS. O zemër, o zemër, një sekond, një sekond. A e di ti që po fitoi babai im? Ne na ndryshon jeta si nata me ditën. A e din ti këtë apo nuk e din? Nata me ditën ndryshon po fitoj PS-ja dhe s'mi intereson asgjë në botë. Unë ndjehem mirë shpirtërisht, po fitoj PS-ja. Kaq. Po si ndihesh mirë ti? Unë kam 8 vjet pa punë, kemi 8 vjet me një rrokë, si mund të ndihesh mirë ti? A i Terezi? Edhe herë tash, unë kam lidhje personale dhe njohje personale me Partinë Socialiste dhe me lider të rëndësishëm Partinë Socialiste. Këti njoje? Po, po, po me kë ke njoje? Çfarë po thua ti? Kë ha më thua një herë? Ky burr tanat që ke këtu si me kë? Me kë ke njoje kënjef? Atëherë, me që do fakte ti, e para punës. A e di ti që mua personalisht më ka qesh shoku i madhi Gramoz Ruçi, mua, personi cili kur në këto 35 vite tranzicion, sa kemi ne s'ka qesh i erë, mua më ka qesh. Dhe të regoj si dhe kur dhe pse. Ha. Kam qenë i dit duke jetë afër PS-s, ishte i plak aty e ngrit me pak, më rëshkiti koma, deshrash me vetull, a i mpa dhe qesh i erë Gramoz. Gramoz Ruçi qesh i erë. Qeshtë ti? Mua, personalisht. A, tjetër kë njef? Pandeli Majkon e njof personalisht dhe kam pas mardhenje dhe komunikim të ndërsjet me të. A i ma djem ka respektuar shumë sa që më ka lënë radhe njerë këtë dentisti, e kuptonë apo jo? Ja, të radhe. Mua, personalisht, a zotri, ka loti para se unë kam frik nga dentisti. Ky është burë shteti. Me disi është puna të gjithë të që përmonde ti drejta një janë të dorës dytë. Po të një fejë Diramën, hajtë mo dhe mund besoja. E Diramën? Ne, Edi Ramën. Unë jo vetëm me një, unë komunikoj me Edi Ramën. A më ti do vazhdoj të talësh me mua tani? Unë komunikoj më tashi, po ti se njifke burin tatë më duke, ti se njifke. Ty duhet me të përzën nga shpia, se njifke burin tatë. Ku i njif Edi Ramën? Po të them kam në vena këtu qarkullon PS-ja këtu, unë stalem e dashur. Mi më qëtë tëllëm të rego ku i njif Edi Ramën ti, ha? Atër, unë në Facebook kam hapur një profil, Lepurushja e Rilindjes. Për pos fakti që i bëj like çdo postimit e Diramës dhe i komentoj dhe i madhi e Dirama më përgjigjet, unë flas tani kod e fundit dhe në inbox me Edin. Me Lepurushja. Unë i shkruj Lepurushja Lini, a i më thëmë përgjigje, i thëmë po si dhe a bëjmë shu, si dhe a bëjmë shu, po për mbledh votat këtu, a i më thëmë përgjigje. Okej. Okay. Me që ti nuk voton babajnë tim, vjerin tënë që da ndryshoj jeta, unë po shkoj të flenë në salon dhe ti vazhdo flitë batë Lepurushën e Rilindjes. Në sekonde ti, oh. Po, si të flasun, jam unë më i Lepurushja Rilindjes, o, grua. Kjo budolaqë fare, kjo do të ndajnë, kjo budolaqë. Atmosfera para zgjedhore në mënyrë të pa evitueshme ka përfshirë edhe familjen më liberale nga të treja, Ladin me Semin. Madje Semi ka disa ditë që bën një plan dhe sot kam përshtypje se do t'ja tregoj të shoqit Ladit. Shijeni. Lado. O Ladi. O Lado. Qoj, qik. Rumë që kamërës. Qoj, qik. Që ke mërës më lujtë mëndës më në lemër. Ta bojmë i sy gjumë si një rëpë. Mësë më lujtë mëndës më pashë zotë. Dikjo se më këtu se kam i plan për ditë në votimit. O mërha, amon mërha. Qërë më votime. Amon mërës nga përzime politikë të shë jamon. Amon mërës si kam qërë të gjonë mo. Më sjam si këtonë. Ik lene. O Lado, po do zhjide deputetet më me 25 prill. Që pun kena në emër që du... Qarë pune kemi ne me deputet... Ke edhe kandidaturë për deputetet? Jo më... E he he, dhe s'm ke thonë jo... Jo mërë, Lado, më di që... Se i boti këto përce përce, ti bon e jërë. Di gjo këtu Semin, tata, shise me datë 25 prill, gjithë shqiptarët duhet votojnë se vota e lirë. Ata do votojnë është e drejt qytetare, është e drejt morale, mërë. Okej,
E pas ke herë kandidaturën dhe s'mke thonjë. Po jo mërë se... Po lena të shimo, te kush parti i futa ta di se mi tatë ku i... Kur të qaj ty nuk kam hedhur as një kandidaturë për deputet, po duhet votojmë të gjithë se ne i zjedhim deputetet e arqë. E mura vesh, po qërë do bëjmë të shimo? Ta shi, dhe qo se me në ta. Me datën 25 prill, neve do qojnë a që më gjithë herët, që pa dhirë qëndë, do lajna, do vishna, do gatitna, do pispilosna, do marri valigjet edhe... Prit i sekund. Deri të pispilimi ishte mirë. Tashi, pse du të morim valigjet ne në hec, pse? O, Lado, po do shkojmë në aeroport, mu? Po që pun kena në aeroport, apo? Apo aty e kemi qëndër e votimit, votojmë në aeroport, ne? Po, prit, o der, do shkojmë atje. Ha? Kena përbo që kini, do marim një kafe që kushto 10.500 lek, që o e shtrej. Ti, për, që tja, dang ta që pim 500 lek kafe, bravo, se këta e pim 500 lek. Bravo, dang, bravo, 10.000 e pim ne, 10.000 e pim kafen, po. Edhe tashi, pastaj do marim avioni dhe direkt me semin, ta do shkojmë Dubai! Mm. Ka shku menja mërsi i jemur... Tani, këta... I me shku në Dubai, ne që... Bravo, tani, me 25 prill, këta do vuj nga ankthi votimi. Ha. Ndërsa ne do vujmë nga qefi i relaxit në Burj Khalifa! Në Abu Dhabi! Tu përgjit! Ati e! Vjetën e Dubai! Me koktejle! Ne të shkojmë Dubai! Dhek! Me voqito! Nalë mojti se ti nuk u gjigi. Lekët, ku i morim lekët me për Dubai? Mos e vrit menje fare se ka menu semi jo për atë punë. Hajer. O logari e thjesht, Lado. 60 vetan fis, 60 karta identiteti, nga 50 euro se cili që je për votën, 3.000 euro! 5 ditë në Dubai! Ti kotë si e botë deputete se i di këto gjonat, si blijet vota, si bon këto gjonat, ta shi një gjopak. Futi një nga to tujet para se ti kipë Dubai, ta knaqin mirë këtu. Po më ja, do ta bëj me kongë, se ndër. Zbar dhe zeza, e balanci! Dubai! Sot e na përpi! O, zbar dhe zeza! E balanci! O, Dubai! Zgjedhjet janë tek porta dhe strategjitë e partive po kulmojnë në zbulime, shantazhime, spionime dhe avazat të tilla si këto. E gjithë kjo është merit dhe djersa atyre të palodhurve, ata që harxojnë neurone me vetmohim për të mirën e partive. Ndiqeni. E pat ke video më? A e pat më? Si flutur, si mbretëresha blet. Si flutur apo si blet tashi? Si mbretëresh. Ore, me qënë se nuk pa e merë kush guzimin ta thot. Ore, qa ishin ato antarët që u kapën me fletë votimi edhe 5 milion lekë? Nuk kishin asnjë gjë. Ata nuk kishin asnjë gjë. Thjesht kishin dal kot aty vet për qefin e tyre. Po, ata po mësoni se si duhet votoje. Kishin marr fletën e votimit dhe po mësoni se si duhet votoje. Si u mësoka kjo me 5? Mos guxo më të shash kryelartësit. Linë, si hajdukë të natën e fundit për një vlerë vota. I thoni, largoni. Zotë, sa më bukur fletë. Më bukur fletë. Shumë dashurushëm. Sa jam bëllëshëm, shisi lëvizë këtë këtë. Jumri më kemi e këtë. O, zotë. Qa emocioni, nese. Nese. Nisë, na duhet urgjent plani me 5 pika. E di që do doni të gëzoni më shumë, por do t'i futoj i punës. Më falë, po
E kemi bërë gati 34 herë. E kemi prezantuar 34 herë. Nuk më intereson, valla, nuk më intereson. Para ditës votimit njerëzit duhet patjetër të kenë një plan të ri, valla, me 5 pika. Okej? Okay? Ti futemi punës. Okej, okay, grupi. Gati. Ecim. I don't know, Muhammad, if you know what Bereqet is. Of course, yes. So, this is Bereqet. God is blessing our dream and your project. Amin. Amin. Bukën e përdiqme në i falë sot. Amin. Rama ju një madhë. Amin. Amin. Atere, e kemi listët? Po, po, shef, e kemi një opcion. Urdro? Një opcion. Vetëm një? Po, aqë. Vetëm një? Mark, kueke, kueke. Ja, ja, shef, është kjo këtu. Shikoj e pak. Qash? Ha, si të duket? Spion? Po, ashtu i bje më shef. Jene të reziti, moj? A jene të rezi, moj? Që është kështë pion, moj? Po, ashtu i bje më shef tani ashtu. Po, shumë, moj, më më të regonë dhe si i bje. Një më falë, shef. Ule kokën dhe aty dhe me ndo. Më falë, shef. Qa do ti? Më falë, më falë. Qa do ti? Me që u lodhe të ta merja një kafe, thash. Më falë. Ure, shiko se nuk du të njaj unë i kesh, po me atë 5 milion që nuk shkoshim do të njallë. Nuk shkoshim do të njallë. Po qa jale, mo qa jale tani? Ndaj me ndër njej me jalin apo me partin? Po jam me... Unë jam me LSI-n derin fund. Derin fund me LSI-n. Dhe kur të kemi naj ofert tjetër në është nga naj partin. Dëgjo, thue tani këtu në mbledhën e radhës. Je me ne apo kundër nesh? Me LSI-n deri ditën e funit. Deri ditën e funit. Po s'na erdhi ndaj ofertë. Me ne apo kundër nesh? Me LSI-n. Basta. Havla. Përseja! Jo, jo, ozë. Po që kema më bursë nga treme në asikletose? Isha fut me mishe me shpirt, më. Ha, kemi gjë, kemi gjë. Them vërtetën, deri tani kemi vetëm 2 pika. 2 pika? Po, 2 pika. 2 pika. 2 pika. I kemi 2 pika? Po, 2 pika. 2? 2 pika. Super. Jemi në rrugë të mirë, zemra. Po, po. Që vazhdo? 2 pika. 2 pika. 2 pika. 1, 2. 2. Super. Shef! Mato e gjeti! Qa e gjeti? Hajdut. Hajdut, e? Bravo, Mato, bravo. Sa fus një grusht, ta qoj dera mua, koku mua dhe dera. A jenë të rezimë, si janë duke? Po si më të dalim e kështu ekspozuar, farët, publikohet, kjo e të rëzdojmë i kompletne. Qa fletë, moj? A jenë të rezimë, moj? Shtyri të truta të mendo! Kjetë të drejtë, shef. Kjetë të drejtë. Ki kita ma një kafe. Qa do marrësh? Po kafe, mo, shef. Po pse? Që të qetësohesh, shef. Po qetësohesh. Që të qetësohem, e? Që i duke më gjithë qetësuaru? Jo, jo, shef. Qa i duke më... Jo, ha? Jo, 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 jo. Jo, shef, jo, jo, na falë, shef. Rama i madhë, më ruaj nervat. Puta mortë, mortë, ja! Po si e shkun ke freshi, këto shkun ke freshi nga traftun. S'ka gjë më trahtar, vete the nga traftun, janë trahtar, dollën trahtar, qa problemi keti? Më vret qa oferte mund t'i kenë bo. Mos e vrit mendin më çke, do të marr un sanduiç, do ta ndajmë bashk, ne do ecim përpara, do vazhdojmë vetëm unë dhe ti. Pak të ndrojeni çik dorën, na jepni hot dog of vllaz, e gelen vetëm me sanduiç. E po duhet vi president. Vazhdoj. Shkoj, kjo puna jo kështu. Un ja jo. Tash i ikën dhe këto ke freshi, atje s'ka më vene të lira. Shhh!
Ama tash ja i kemi, ma, i kemi. Po, i kemi. Po thoni o vllaç i kemi. Na ka bëj si. Et. Ha lutem. Është çdo gjë në rregull. Planin e bën, e kemi me 5 pika. Super. Ecim? Ecim me pika e parë. Vazhdojmë. Pika e dytë. Ha? Pika e tretë. Ore, fitoria është xhepër. Pika e katërt. Yeah! E kam në dytë. Dhe të është të fundit. Ta themu të fundit. Të fundit të vire. Ja, ku e ke. Pika e 5! Yes! Yeah! Yes! 5 pika! Bosh pësër! 5 pika! Bosh pësër! 5 pika! Ja! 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 Pika par, e 2, e 3, e 4, e 5! Halleluja! Ja themi shef. Jepi. Jepi e lemin e mirë. Alo, shef Luli. Si fillim jesë si një lule. Dhe i kemi. I kemi pikat. Po, salim dejt. Po ja unisim në WhatsApp. Jeni më të mirë, më të mirë. U lodhe, shef? Mirë ja bërë, shef. Se e meritoj. Ti pusoti. Akoma? Akoma nuk i gjithë. Po që të themo, shef? Dy alternativa që të dha shumë, të dyja i hodhe poshtë. Që të themo, unë të një? Ja dy, po 202 miliard alternativa të dhef poshtë. Deri sa ta gjesh, se në ka dhënë urdhër i madhi, në rregull, po, apo jo, ka qenë partia për ty! Më falë, shef. Qa the? Më falë, më falë, I'm sorry, pardon. Qa the, moj? Më falë, thash. Jo, e atë tjetër. Pardon. E gjeta. E gjeta, po, shef? E gjeta, jo e gjeta unë, ti gjeta një mutë. O, më shef, tani. Pardon, do e bëjmë patronazhista, do i quajmë. Patronazhista. E gjetëm, shef. Kuja? Pa në fut, e gjetëm. Arsipja dhe një. Ikë ma me një kafe. Ikë. A shi duhet. Nuk kanë të sosur halët e cacit i cili ankohet kryeministrit në telefon. Të shohim se si do t'i ketë punët këtë javë. A do gjej zgjidhje? Ndiqeni. Ora ma, po ku jem mo? Të përshëndes nga Saranda, si dukesh? Nga Saranda? Sa isha ty, i futa një pordë dhe ika. Jo mo, është një fryniere që diqme për hajde, mirë. Buz detit bukur. Pas ka ikur era. Sot, Dibra. Mirë si në muaj mjalti. Das ma vajti shumë mirë, populli vjeli i kënaqur. Dhe më këto populli i kënaqur, apo i takoni njerëzit një nga një? Ose s'kam pun tjetër, unë të takoj njerëzit. Me halet e go merve, more vafshin, more aqi desha sa të mërtoja djalin. No. Po ta dishe me ty nga kanë gjelur shumë hatri që nuk në dënje e deri në fund. Ty si kur që ardhur vetëm për të ngrënë o derbarë, me të ardhur pjatë e mishit e hëngra shu si që vup me vrap e ike me vrap. I kërkove dhe kamarit qese, që të merje kosko, atë e dhe qenit. Qa ti bësh? Si qa ti bësh? Le nam, tërgjë po... E që të përgojuan gjithë dynjaja njerë, po ki pak se na vjetë gjithë taksat, tani na vjetë dhe mishin e qenit dhe i këmë. Rrin i urë, të thashtë, unë kam besim që dhe a i do vej në shpita një mes të natë, do mishin që do hajnë, tërkoj do ullet, do punoj për ne, pra ndaj do mishin do energji për ne. Dhe që ti thoshe? Ke besim, ha? O, dua s'dua, kam besim se me letë bëj dasëm të madhe. Nejse, me gjitha të lutem shumë, por si dhe tjerët që me njerëzit duhet shumë komunikim, kudo. Pa tjetër. Duhen pranuar me shumë modesti dhe me shumë vetdije gjërat që nuk shkojnë. Ju kam thënë dhe mëra goja, paknajsit, mërzit janë legjitime. Njerëzit kanë drejt kërkojnë më shumë. Po nga tre pjata se cili i kishin mo dhe ti tani i pijet pa limit, kaq kishte caci shkret në dorë, kaq që kisha që kisha dhe kjo dasëm i hodha. Ne kemi bërë sa kemi mundur, jo sa kemi dashur,
Se po të mundi më shumë se linin pa bërë. Po të qepër punë të shire, unë s'bëja një mutë të more, i disja mundet e ikë martohu vetë i thoshë. Edhe gabime nuk diskutohet që janë bërë. Dhe po tani, orkestra në e dhe u farë në moment të fundit nuk erdi, shqyr që erdi ylli që falë të përëndia dhe mbajti vetën për orkestra. Do vinë datën 13 atje. Bo. Prapë mo, po mos hajde more, qa do bësh more. Dakor, do vinë datën 13 dhe do flasim nga afërt. Jo. Përshëndes. Alo, dëgjo, pasi var numrin mos një bjerë më. Bravo. Partia e freskët e Minionit po zgjerohet dita ditës, e regjistrimet e fundit në këtë parti janë edhe afrimi me largimin. A do të rishen ata nga programi Minionit? Këtë do të shohim. Dom qësh më nej ven më nej semafor në Italie? Hej, qoj e babën Milano, Milano ka pun, Milano ka pun! Jo, do jetë të kam registru me i parti të rej që është hap tani edhe do bëjmë super lek. Ek, ma babë, jo, të kam registru parti babo, me ropë spie ka për të donë tendera, ke për të bëjmë lek, me ropë spie. Unë do bëjmë, unë do pia shash gjithë ditën, tira ki gjithë ditën, me ropë spie jela. Po, tendera për qërmër, babë, maksimumi tender me depilu të tomë, për tender e të tomë. Se po vja i kretari, po vja i kretari. Ne, do t'a bëj për ty, do bëj takim vetëm për ty. Kaqa, si gjotë tjene, do higi ma snake. Edhe pa... O, Vaskanar Danoqa! Hajdi, Lali, mirë se kini ardhë. Si ka lutë, Minioni, kretari partis. Kretari partis, babo. A jeni mirë. Danoqa, hajde, mirë se erdhë, mirë se erdhë. Hajde, babo. Mirë se erdhë. Ako më doni ati të këndi? Rath. Po, na falë se nuk hymë në zyrë, po futem shumë në dhomë gjumi, do me thonë. Pa mera, nuk është dhomë gjumi, po e kam botë të tjilë ullulaj. A, është vetë për atlikë, a? E kam botë të tjilë që kur të vi njërzit, të ndjenë si të shpi tyre, ja. Shtriju Danoqë, jo, shtriju, pa mera. Mirë, Moskini merak, farë, si shpi tuj. Te ka shumë ratë, shumë ratë. Mirë se erdhet, te partia e freskët. Edhe njerë jam kryetari partisë. Jam shumë i kënaqur që po na vin kandidatëri të bukur Danoqa me muskun me gjona. Bravo. Babo, fujti mos i fuzi durrë gjithanetash. O babo, sa është për të krijuar lidhje me kandidatët, për të krijuar lidhje me kandidatët, për të pasaj aftje, a më kupton? Bravo, më fol tash, më fol. Kjo parti që rrik shumë me pamje nga deti kështu. Kjo trego babo që është shumë i fortë në pushtet, se gjithë në pushtet kështu rrin babo, rri babo. Bravo, si gjotë është i babë. Ja, Danoqi që e di... O ti qërë, o ti kërtari e ti kërtari partit. Po, mund drejto. Mund drejto, babi. Folje. Ti fusën të shi i pytje, ta shkatroj fare, do më thonë. Po, e linga të tu, ja të ponjë. Amonet, ka direkt me shkatrim, e? Shejtan. Ajde, jepi. Ti gjotë është, ti kërtari e kësaj partis freskët që qeka kjo. Po, partijat. Ta morin vesh jërë, qërë... Më qarë përbohat kjo, që qa pyjtje do t'i bëjtë të rëndë, bëjtë të rëndë. Më qarë përbohat kjo të partija, qërë. Bravo, bravo, shumë e fort. Atëherë, me që u bëmë serios, partija jonë i dashur afrimë dhe largimi, bravo, Danoqa, partija jonë ka një pik elementare partinë e saj, pranon vetëm Naçu, Danoqa, Trima, me muskull, me gjona. Mrekulli, dago. Ta mëmë si puna ju, dhe jo vetëm si puna, ju i një kaqë perfekt për partinë tonë, sa që s'kuptot kush është baba, kush është qunja, e kuptot? Mi ma mi mre, bravo. Qo. Ja, masik. Gjojmë. Ora, një gjë qërë thot. Po, gjë muë. Po, s'ka kom robi në partimër, vetëm quna, s'ka i gotë, s'ka i gjo. E ka bo ka stile, së është i menqëm, kësë është si ty, o baba. Qo i menqëm e shive si rrimër. Hajde, gjojmë. Një gjë të shi do t'i tashinë. Fale, se po na vinë shumë e-maili, shumë kërkesa. Pa problemër, da. Po, o, një gjoti kryetari partijisë freskët, dhe isha me të pyt një gjotë. Qërë ka... Qërë!
Ma i pi dorë, ma futi dorë, tamam. Qërë të fusë dorë, më rëmë, pak të... A mos më smerë në vesh, e? Ha, bëj një nga to! Po qërë ka një qërë partia një qërë? A, po, s'ka gjë, se... Ja, se di, a i di, që i ka... E kuptoj, unë ba. Je, a di si ka këto pytjet, më rëmë, spia, shumë thella këto, mos i shumë qërë. Qërë ka si parti, qërë. Ka ato dy qërë të nga troky, mos e shumë shumë. Jo, s'ka problem, unë e kuptoj tamam babin. Bravo, babi. Atër, partia jonë ka një... kriter elementar që do e godas gjitha partit e tjera në Shqipëri, PDLSI, PS, do t'i shkatroj fare. Ska ragu shineta. Tati, pika A dhe pika B. Pika A, do bëjmë binjakzim me partin e friskët të Ugandës. Ue, mrekulli, bravo, pa, bravo, pa. Ma falë të pysë. Na i binjakzim me këtë tri të Kolumbis, ka na i shantë? Partijit me qatë dojë zemër, lirë më qunin, lirë më qunin të shprejë ti, lirë më qunin të shprejë. Se prekë më këtë pjesë këtu më rrë, lirë më pjesë këtu më rrë. Quni ka me ndibës e vetë. Po më që ka? Atër, babi buqi, buqi, qiko këtu, babuqi. Atër, pika bë, babuqo, është që ne, për herë të parë një parti si e jona, partia fresën 69 tup tup, do fusi Shqiprinë në bashkimin Afrikan, cuna! Ua! Emër puri dhe! Bravo! Bravo! O, cuna, ne du me hy në Europë, që kjo bashkimi Afrikan mërë këtu. Mirë, ti po edhe i pyjtje. Falë një kompliment për babin, të lutem, këtë levizin që e paske të të mejtë. E paske... Mirë, hullu ati jërë, se nuk e bëj pra thune, e paske fantastike, këtë këshu jë... Madje, madje, tek partia ju i partia freskët... A i kap dy mandate me këtë e lëvizje, po të mërë. Qa paske sot, mërë babu, qa ke këshu sot? Se je këshu sot? Se je marë miku sot? Jo, mërë babu, më du të tecësh për parë. Pa lemër që ti bëj në i pitit funit, ta shi do të adormoj komplet, do më dhe nga të të mirë. Kërcitja qërë, bot, me to, me to taksa qërë, e po, me gjona qërë. Për poplin, për poplin, që do bërë për poplin? Për qërë, ha qërë. Bravo, partia jonë i dashur danoq, do punoj fort buqo për poplin. Ne poplit do janë grejmë gjitha, s'ka më me urë. Do janë grejmë gjitha? Të gjitha, vetëm do ngrijmë me partin tonë. Se do fulli gjone. Me që i ngrejmë gjitha, do bësh i gjodhe me babi se e shoft pak nash me plakë. E shop, jo, jo, është i mua bërë. Unë për atë po punoj. Falë më i se kom bëj pytje, dojnë resh gjitha ti? Gjitha do ngrije. Në qmimin e rakis dojnë resh? Pa tjetër, se kur... Jo, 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 prite, pa qke e mërë bërë. Po jo mërë bërë mërë nëse lese. Ta shi, kur ngrije të roga, ngrije në to, gjitha do t'i ngrijmë në najër, për pjetë. O ti qërë, qëtëso i herë, mos u relaxo shumë i herë. Si do ikës? I sekondo burde. Shiko, do mendojmi dhe do e vendosim. Jo, ma ja, o, babu, një gjo, unë nuk kom për të ardhë më këtu. Farë! Pse, më bur, pse? O, me të fut, me të thash, do da e fusim. Pa, mirë, më falim i në, ty ta kanë fut 30 vjetë, ta kanë fut e në s'ke bëjë zomë. Edhe po mërzit ke se po ta fut njoni. Po, smajmo, smajmo. Do mendojmi, do mendojmi. Po, sukcese, ju e, asë mi të reson, gjo. Ikër bur, ma, lapi qire. Qa jeti më, ku që shë, qa do më vla? Sirin zërë, përshëndetje, jenë mirë dita, si jeni? A jeni mirë? Mirë falem letë. Si galoni? Na falë pak. Ja, bet ka lezet mërë, qënë ta më me zotë ta më. Ja, ma, a i tjetër ishte ta më. Jo mërë, ja, kjo e ropë, ti që i ke ropë ta më vla, si jenë, a i mirë, qa punë. Mirë falem dirë. Si galon. Keni hapa dhe ju në i partija në i gjone, se kush jeti e ta morën? Kushe ndronë problemi, Vlasko? Problemi është se nuk ramë dakord me një parti këtu, juve kush jeti? Me kë parti, me partin e freskët? Pa, pa. Nuk ka asgjë për të shqetsuar, kjo është aparenca e parë, janë keqë kuptime. Unë jam sekretari për gjithshmi partijës freskët. Ooooooo! Nuk është dajsh keqë sa mund me ndoni, dhe kupto? Brava! Një kohësish jam dhe bashkëshorti i kryetari. Po buqo, po pëse i kënë këshu këta, më më kanë mërzit, më kanë... Nuk e di, zëmër, nuk e di... Ja tha shpikat e platformën e gjitha. Je i nëzërë tash? Ja, ja, ja mërzit. Nuk di qa do më qetsoj, qa do më qetsoj, sot se di. Do të këndoj këngën që du? Ua, do ma këndosh, buqo? O, zëmër. A, man, ma këndoj, qafsh mu, aj. Ta këndon zëmëra jo, ta. O, mashkull im i fort, me lute, me ljue, me mjaltë, me kafshon, me shtërngohë, me putë, me hapë, me veshë. O, minioni im i fort, të duat shumë, minion, me shtërngohë, me kafshon. O, o, me shtërngohë, me shtratë, me ljue, me mjaltë, qdo na, minion. O, me kafshon, me shtërngohë, me shtërngohë.
Tani sfidën politike do ta ndiqni në formën më moderne të mundshme. Do të ftojmë në këtë skenë një përballje të vërtet hipopistësh të PS-s dhe PD-s. Gjuna! Yeah, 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 what's, me, what's ma, up, boy? Ma, mu mos isë përshëndesni. Sa ti themi laf? Fuck you, eh, fuck you, eh? Jo, jo, fuck you, bitch. Eh, fuck you, you from behind, bitch. Ej, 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 qëtoni, jo kësho fjallësh. Kush do fitoj nga ju të dy, si përfundim? Pësëm? Ta sigurisht që pëdëja, ky zemra ime këtu të onkë shë zemrë. O, Daku, Daku, ka 25 vjetë së shmoj. Po, është lullja, lullëzimi. Lidjoni, e vendosim tani. Skena është për ju, arena për ju. 3, 2, 1, përbalja e tyre. Yeah, come on, break this down, motherfuckers. Yow, yow, yow. But day is number one, yow. Zgjede po afrojnë, po fitu si dijet. Ajo është aty dhe nuk mund që të shijet. Partia socialiste Daku po ta them pa takt. Votohet nga shumica, ky është një fakt. Pa e fort dhe një muaj, tia të karrike. Sa të vi në pushtet Partia Demokratike. Popli e kërkon që të shpëtoj nga drama, nga gropa skeptike ku e ka fut Rama. Rama është koloz, edhi mos ma luaj. Nga dhe u spitalin a jen griti për tre muaj. Jo si Luzim Basha kur ishte në bashki. Katër vjet në gjumë, hiq jo nuk ja ka ni. Promtoj tremvajn për bëri vrim në uj. E pa me syte vet dhe shqiptar dhe i huj. Basha nuk është lider, është jem burë koti. Për qeveri, Daku aj nuk është i zoti. Ju veshani Bashu, po keni frik nga pisha. Nat për nat në ndër, ju del sa liberisha. E drama ka mër ajer, ka ikur për lesh. Se ku shi fiton zjedhjet, do ta marrësh vesh. E mashtroj poplin, dyher nga 4 vjet. Dhe me pa fitërsi, kërkon mandat tret. Popullin duron, dyher mund ta gënjesh. Por herën e tret, do t'i bojnë trut për shesh. Ne kemi zonjën bozo, edhe ju e ku toni vet është edhe këto zgjedhjen e Daku kena për t'i bën një super tërmet. Për këto goca të reja ka nevoj partia. Kemi zonjën çomë dhe s'na ka pandemia. Me pandin gramozin edhe tavlan ballen do ta bëjmë të çaj këtë lulzim gërdallën. Jeni ka ta ndisur keq e mos më keq. Nuk na mundi dot me plaka dhe me pleq. Neve kemi gridën me shikimin shpues. Kemi gaz bardhin me zërin kumbues. Ne kemi me dio dokën dhe i drizin. Më të butë se barku, do t'ju bëjmë ku rizin. Zuje më me së, zuje më me së. Pësë, pësë. Zuje më me së, zuje më me së. Pëtë, pëtë. Zuje më me së, zuje më me së. Pësë, pësë. Jau, e kemi t'fitu me men. E kemi t'fitu me. Qa bërë bre? Do t'fem dhe dhe një lap. Yeah, baby. Urime, hajde po inshallah po e merë kjo lëse ije. Aja është e forte se ije. është e forte. Por kam një gjyre, këtë drejt. Aja po. Qfar thot partia bën populli, e qfar do populli bën partia. Në rastin konkret, partia dhe shteti janë një njeri vetëm. Është vetë lideri, duke gjiruar me celular popullin e ti, i cilin nuk ja kursen lëvdatat në sy, ba mirësit të ti fuqi plot. Tani do ta tregosh edhe një herë historinë që ta dëgjojnë këta ustallarët e Facebookut që thonë ku dim fshatarët ç'është interneti. Hajde, urdhë, tregoj historinë. Që ta marrin vesh të gjithë. Ka 2 vjet që më ka lënë dhe gruaja e tretë, se nuk shkoj, jam çik tipi lëvizur, kupton? Edhe mu divorcova e gruan e tretë ti zoti kryeministër. Edhe filloi më pëlqen dhe shumë jam mësuese e gjimnazit, jep mësim në gjimnazë, e fizikulturë, kupton? Edhe vajta e bëra muhabetin këtu, këtu i thash, e me vajtë tënd i thash, shketë të tëra në regull. Jo, me thash e nuk me lë drejtoresha, pse shmu do drejtoresha me ne të dita, që pun ka jo me dashurin ton, nuk me lë tha. Vajta ka pak të drejtoreshen, i thash, qali keti që nuk me lë, i thash, ajo e do, me tha mua, po, pleks me ti ajo, do i bëj naftën mësimit, me tha, e kupton? Dhe mbaj me si tani ishte dark, aplikova një Albania, unë që të drejtova ku ankova, mbaj me dhe numre telefonit që e ke 065-7777. E kam të fiksuar këtu, në 12 natës aplikova unë, fap në ditë natës më vjen përgjigja në i Albania. Më erdi, edhe sa më erdi përgjigja, më merë, më bje telefon në ora 2 natës që ajo, kjo drejtoresha rajonale që është këtu, më thotë përshëndetje, thotë përshëndetje i thashtë. Ti e rasti i kryeministrit më thash, i ke çuar mesazh, unë jam i thash. Nesër të të mëngjesit më thash, do ikë para situatet e gjimnazit. Para të gjimnazit të të mëngjesit, unë shtë shikojnë atje, drejtoresha bashkë me mësusën për dore,
Mere më tha ta gëzosh se na ka dhënë porosin kryeministri. E mora u vajrëm 2 ora atje te moteli Sokrati, u kënaqem u hopër qef se më merr lek Sokrati, më kam vëlla. Ja kush kush mua beti kryeministër vllai. Të paqim sa malet vetë dhe rofsh, tash për vlef zoti 100.000 ditë ma shratë mjarë atë, nuk e di zhome të në shtonë këta. Tani rasti tjetër, rasti 2? Po, rasti 2. Kam 30 vjetë që duat të ndroj lopër. Se kam një lopë të vjetë nuk më pjellë vica. Vejat e këta të komunës, du nuk ma ndronin. Ma ishë një vizën këta, se janë të gjithë të LSI-së. Ta i morën e elektoratit e shokut Skënder këta. Ja morën dhe shokut Salia ta, po? Jo, po shokut Sali, pak i morën, se shumicin ka pas Skënder. Ti, vërë, ti prap, e Albania? E, po direkt i atë kam unë, i Albanian kam unë. Aplikova atje se unë, Allah, unë lartë dhe gjellë dhe ti në tokë të kam që aplikoj, zotë i krej minister. Erën nga të partijës tënde, ma morën lopën direkt, ma mbarsën, ma solën, të lopën ti me 3 vjeçaren që nuk pilte. Erdi ajo me 3 vica në barkë, polli trinjak, se na një vizë bëjnë lopat, kjo bëri 3. Dhe kupton laj, shu që ti shtofë zoti, votën ti me ke, votën e vicave e ke, se ka që një njeri pa njeri nuk kam tjerë, je më i madhi dhe më i lartë nga të tëroj dira ma. Më i madhi, më i lartë nga të tërje. Tani do të thojmë njërin që në fakt nga ka munguar shumë të gjithve, vjen pas një kohë të gjatë në Klanifornia, ka një orë që pret tek dera e Klanit, i ka çmendur të gjithë normal, se ka shumë emocione. Mirë presim, sot i raqin! O Marina, o loti buku, o perëndesh e Klanit, po ku jemo, hi e shia të dhe Klanit, hi e shia Shqipëris, o Kosovo, Shqipërie, bashkuat, bashk, këtë njësi më jep, o loti, o sy, o të ëngësha zëmrë, po ku jemo? O sot i raqin, ti po ku jemo, këtu kam qenë gjithë prende, gjithë shtunë. Kosova, Shqipëri, Shqipëria e bashkuar bashk, kjo. Vërtet? Kjo jetë. Këtë ndjesi më jep tjo loti. Po, më duke shumë mirë, po, më që i ke krekosor, e po, firma në gjëra. Na ka jetë puna loti. Po pra, kam dëgjuar, të zhuruar shumë biznesi, a? O, pa, si i brisht i astirit, ku je? A, fillove? Na ka jetë puna mirë loti bukur, zdo gjë po na shkon vaj, që kur hoqa dorë unë vetë nga pizzeria, ka shkuar zdo gjë super. Bravo, pra, u tregove i zgjuar. U tregove i zgjuar se ngella në borgja o loti fix, bukur. Fix, fix. Tani, vetëm i problem kam, loti po, bukur. Po, se ke ardhur këtu, në një problem madhor duhet kesh. Pra, ndaj dhe erdha këtu, lot, kjo që flet në telefon me klientën ma ka futur. Në shkupur. Edhe e hoqa nga puna. Më vjedh, më vjedh. Po si të vjedh, mo? Ku di unë si më vjedh ajo me telefon? Ku di që unë? Si e zbulove? Më eq klientët, e kapa që po flisë me klientë, po, është ke pizzeria tjetër për balë, thoshte. Vishë të një, e hoqa nga puna tani... Është pozicioni vakantë? Dua të apë audicionet për një loti bukur, dua të jetë tamam profesioniste. Edhe do të bështirje në këtu? O, po si jo, po si kalonë qa po bërë. Nuk është dhe voja fare të bështirje, nuk e di, kjo është moment i duhur për të shkoha e duhur, po. Pse? Ka një që vase mua... Keni variant lot? Është... Ha? Shumë e bukur. Me vërtet? Ka një zë shumë të ambëj. Po mirë, pra të të ndaloj, nuk e dua për Për? E dua për punë, për në telefon, nuk e dua ta marr për grua, o loti bukur. Pikërisht për pozicionin e punës, pra. E pra, se thash mos keq kuptojmë. Është gapatosi. Gapatosi? Po. O, po si jo, si kalon qapo për... Po pse sua që e ti, moj loti bukur? Jo. Do vishë më nështë e kur? Po si jam gapatosi, mo. Si jam gapatosi? Jo. O, po si jo, po si qapo për... Qapo për, o loti bukur, o shokova. Po pëse mu zëtë janë? Po pas kam jetuar në gënjeshtër, moj lot. U mendoja si ishë nga patosi ti, opa. O, kjo është me, kjo që pas ke përjetuar ti, është me. Po kena i shoqe të ndë lot? Po një shoqe në ti më ka. Aman, se më duhet, roga e shemir, do fledha aty kjo hoteli pizzeris, aman, vetëm na vinë. Kusht e jetë korekte me klientët, loti bukur. E thrasim e njerë, mis doqinën. Valja Tropojës. Opa! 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 Përshëndetje, pëshamo! Përshëndetje, Loti Bukur. Përshëndetje, si e mi dojqina? Mi! Hëtë, e dedi, se më keqë mundur dhe ti dua pun, dua pun, ta gjitha një vënd punë. Rovë, shpiti, valimtiri, që do pish? Skaj gjë, dhe gjëmë, për të vëndin e punës nuk më... Jo me pje, rogën e parë ma ka lënë mua dhe jemi në regullë. Qa të lomi shpirti? Që kemo? Pak si na ke zonë vëndë këtu, do më rogën e parë për qemu? Që mi ishte dëndu i jotë këtu mi? O, po si e si ka lënë qa po benë, për një sekundë. Na falti! Ti që ke loti bukur, që ke pak loti shdërvje dhe të loti. E po, këshu jemi në misët ka patosi për qemu. Dijo, po ju lë, bëja intervista, ti kujtes, kur flet, bëja intervista. Po, miro ta një tash, do ta marë për grua, e doa për punë. Ika, po qila, e di vetë. Falem dhe ishë, Marina, o yllë, më kishe më nguar. Edhe ti, edhe ti. O mbretëresh e astirit, o lot. Si kalove, motra, mirje? Si jeti për qemu. Miro, lot, pse flet, sigur janë 18 vetë këtu, o lot.
Kështu vlet i mis me delikatesë më zotë. Mrapi, atë Loti Bukur, mirë se erdhe. Ktu si quhesh një herë? A mizoqina, a mizet vjeç, vi nga qyteti Bukur Patosit, ëndra ime... E kuptova. Tani, Lot... A për këtë punë se kërkon ti, vlaj. Po, Lot, pse e veshur kështu se aty ku du punosh, Loti Bukur, nuk dukesh, ti je në telefon, e kupton? E po, mizet, kështu si puna ime vishëm, shamo. E kuptoj, ke eksperiencë në telefon, Loti Bukur? Kam! Ke, ha? Bravo. Plot. Tani, ja, se po më merë një klient. Do t'a bëjmë një provë flasësh me klientin, opa. Direktere. Bravo. Kujdes, ësë është klient, Loti Bukur. Alo, a mizoqina këtu pëshemo? Qa pice do t'i vlaj? Qa tere? Kujtë isha cica tere? Opa. Të pili të rishin. E ti të qa përëtër. O të tele të rishin. O, Loti Bukur, qa bërë? Si qa bërë, e? O, po si e, si ka Loti, qa po bërë? Qa cice do dha i pëshemu? Po jo qa cice, o, Loti, zdo njeri cicat e to, ti e dras për vete njës. A i do pizza po to, o, Loti Bukur, pizza. E, po, ashtu me erdi valja, po zote, ose... Një sekund. Do t'a bëjmë bashk, Loti Bukur, kujdes. Do t'a bëjmë bashk, da... Telefonatën, Lot, telefonatën. A, pra se, ky cica, ti këte? Edhe njëre, dashur mizoqina e Patosit, Loti Bukur, Loti egzageruar, le themi. Tani, unë do bëj klientin, Lot, ti do bësh ato që punon në pizzeri Hala. E kuptova, do bëdhe kota biskota pëshemull. Po jo kota biskota, nese. Ashtu, tani, gati? Gati. Dakor. Alo, pizzeri të Hala pëshemull. O, po së... O, po sinin si kalon, qa po bëni? Doja një pizë, jam i klienti pizzerisë. Po, qa pizë do vlaj, si të përqen? Tani, po mendoja të merja një pizë me këshu, me 4 stinore, ose... O, djale, pëdi qik, se po sotin e pas këzari shumë të embër. E, dy gjo pak, u shëtisi duhet i është nga avërti. A ta ku e pi qinga aty të këthese Patosit? Qa beno, o Loti Bukur, o... Qa më vajere? O kofshe shumtuar e astirit, o Lot, o sy, o pa... Qa ka kofshe ime për zotin? Po jo me së të randë dhe këto, moj Loti Bukur, po jo të ma gjuash klientin, moj. Për zotin, po e gjueta me diqka, put ma besh, nuk jam nga to, pasaj me caj gjueta unë vetëm sëzit ka me vete. Nuk thash i re, o Loti Bukur, nuk thash i re, thash mos ma ngacmo, do të merësh vetëm porosin, moj Lot, jo ta ngacmosh. Edhe njerë. E, po, u ke kuptova unë këte nga zbimin këshu. Edhe njerë, Loti Bukur, me aspit do da bëjmë bashkë. Opa, unë jam klienti kujdes. Ti e ajo që punon pizzeri Hala. E mora vesh, Loti, e mora. Hajde, Loti Bukur. Në që bëndi kë, të ti me një drejqit. Gate? Po, Loti Bukur. Alo? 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 Alo! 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 Alo, pëshemo! Opa, alo! Alo! Alo, pjesë tim për tëtë? Sa të duash, vlaje? A porosis diqka? Porosit, qa do pëshamu? Ty, o Lot. Mua! Qa? Erdha! Ne, vlaje! Qa po bë? Ika! Ku po vete, mo? Në porosit i këtë botin telefon! Kus të porosit? Hajde, dha! Të porosit i boti! Ika se më do një shansi se metropoli është i vështirë, Loti Bukur. Ja ku mbritëm edhe për sonte në fund të Klanifornia, suroj shumë t'jeni arktuar e t'keni kaluar mirë me ne. Ne do qihemi sërish të shtunën ardhshme, diri atyre kaloni sa më bukur. Mua, në të mirë. 28 mënduri. Dita e qilinit, to për muanën e dashur, dita arestimit.
këndoj këngën që du? Ua, do ma këndosh, Buqo? O, zëmë. A, man, ma këndoj, qapsh mu, aj. Ma këndoj. Music got the best in me. Ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do? Tipo shose ma shpif. Gëzuar? Atere. Stop this get fight. Stop this get fight. Amanana ime, thuj dashnore sime, që ku qili mulla, vishet me të hulla.